Mirë mëngjes, miq, një ditë me shi sot, megjithatë ne këtu brenda do të jemi sigurisht të mbrojtur nga shiu, do të jemi së bashku për t'ju sjell zhvillimet kryesore dhe për të biseduar së bashku. Në vim është e 6 prill 2017, sot është ditë interesante, në fakt sa i përket zhvillimeve brendshme politike, pritet të ketë shumë zhvillime sot dhe nesër të paktën. Megjithatë sot do të jetë edhe momenti i betejave televizive të liderëve politik dhe dyshim që do të mësojmë shumë më shumë rreth asaj çfarë nuk po mësojmë dot lidhur me krizën apo rrugët që po çojnë drejt zgjidhjes së saj. Shohim se çfarë do të ofrojë dita dhe debati politik. Megjithatë, ka mjaft deklarime, mjaft debatën distancë, tashmë është po flitet edhe për mundësinë e ngritjes një tryezë dialogu mes palëve politike. U fol një herë për një tryezë mundshme mes dy partive, pra PD-PS, më pas u vendos, paktën po diskutohet dhe po shihet mundësia që të jetë pak më e gjerë opozit me pozit, pra qeveri opozit ose më saktë majorancë opozit. Janë pra dy alternativat, megjithatë të shohim ka edhe hamëndësime, dyshime se ka negociata të cilat nuk duken mes dy liderëve kryesorë të politikës shqiptare, por të shohim nëse ka pasur vërtet diçka konkrete dhe nëse do të prodhojë diçka konkrete dhe këto takime sigurisht underground që zhvillohen. Ndërkohë, një lajm shumë trishtues është ai që vjen nga Siria ku tashmë armët kimike ose lëndët helmuese kimike, të cilat u përfolën shumë vite më parë, madje u tha se do të vinin për të shkatruar edhe në Shqipëri, por dim historinë se si erdhi puna, por tashmë kanë goditur në Siri lëndë kimike të cilat kanë shkaktuar të vdekur pa fund, dhe sigurisht një situatë dramatike, absolutisht një prej ngjarjeve më të rënda të regjistruar në Siri, sigurisht ka pasur sulme, ka pasur përgjakje të tjera, por të shohësh si janë shuar fëmijët nga lëndët helmuese, absolutisht është dramatike, është tragjedi e madhe të shohësh ato pamje, sigurisht unë nuk ja sugjeroj askujt, megjithatë është vërtet drama e madhe që po ndodh në Siri, se duket sikur na kanë është larguar nga vëmendja situata në Siri, por atje është situatë vërtet dramatike. Do të jemi së bashku tani me titujt kryesor të shtypit, do ta nisim me gazetën Koha Jonë me titullin e saj kryesor, pikërisht duke ju druajtur situatës, pra të negociatave të mundshme, ka një titull dhe e diku dyshues dhe sigurisht edhe sugjerues gazeta Koha Jonë, Çadra e Kauzës apo Çadra Pazari. Një miliarder, një negociator i pazarit të Milotit me Sedi Ramës dhe Lulzim Bashës. Nëse i dhe PDU rrezikuan interesat e tyre partijake për kauzën e zgjedhjeve dhe të opozitës, shkrimin faqen 2 dhe 3 të gazetës Koha Jonë është ky titulli pra që vjen në këto momente. Ndërkohë vazhdojmë me titujt e tjerë lidhur me këtë zhvillim, sigurisht me këto diskutime, takimi në Fier, Ilir Meta të sjellim një frymë të re në parlamentin dhe qeverinë e ardhshme, shkrimin faqen 2. Ministri i LSI-s Edmond Panariti do të ketë kompromis. Është koha e bashkëpunimit, shkrimin faqen 2. Po me këtë sigurisht argument gjithmonë, kriza e politike, dita 47 e protestës në Çadër, Basha mbledh aleatet dhe sigurisht janë diskutuar modalitetet se si mund të ngrihet diskutimi dhe pra bashkëpunimi majorancë opozit. Ndërkohë në Këshillin Bashkiak, Rion Veliaj, qyteti kërkon punë, duhet të bashkëpunojmë, pra e ka kërkuar edhe opozitës dhe partnerëve në koalicionin e majtë që të bashkëpunojnë për të mirën e qytetit, kreu i bashkisë, më falni. Ndërkohë në titujt e tjerë që kemi në brëndësi, kemi edhe titujt kryesor, me foto, ministri Sokol Dervishaj realizon premtimin, për urohet linja e para ajrore low cost në Shqipëri, vetëm se është me Hungarinë, nuk e di nëse ka në interes shumë madh, megjithatë mund të përdoret pra si destinacion, pastaj për lëvizur drejt Evropës. Analiza, qeveria gjermane censuron fyrjet e lajmet e rreme në Facebook, po në Shqipëri është pyetja që ngre gazeta Koha Jonë faqen 14. Opinion, hakmarja e Metës nga Blendi Fevziu, shkrimin faqen 17. Universitetet, bursa, studimi 50% në Londër dhe SBA është në faqen 13. Marrëdhëniet ekonomike, Komisioni ndërqeveritar Shqipëri-Rusi takohet në Tiranë, shkrimin faqen 10. Pra, është një marrëdhënie institucionale kjo me Rusinë. Agjencia e mjedisit, ja cilat janë plazhet më të pastra në Shqipëri, faqen 10, ndërkohë sigurisht janë edhe ato më pak të pastrat. Peshngritja shkëlqen në Kroaci. Godelli medalje ari, Qerimaj argjend dhe bronz në kampionatin europian. Absolutisht
titujt të rëndësishëm nga dy boksierët e talentuar shqiptar. Është edhe kjo foto e dy kampionëve në faqen 21. Kalojmë tani në gazetën shqiptare, cila vjen me titujt e saj kryesor, titulli qendror, përmbytjet në Shkodër, kush do të kompensohet? Zbardhën tabelat dhe me emrat dhe shumën që merr secili që u prek në vitin 2010 nga dëmet e shkaktuara në kultura bujqësore e biznese nga rreshtit e shiut. Vendimi i qeverisë dhe shpërblimi 1.1 miliard lek për familjet dhe bizneset. Është edhe foto sigurisht momentit kur Shkodra ishte, pra ose zona e nën Shkodrës ishte një Venecia. 6 faqe speciale në gazetën shqiptare nga faqa 14 deri në faqen 18-19. Ngërçi politik, Rama Meta Idrizi nga takimi në takimi. Ja çfarë ndodhi? Përgatitjet për tryezë gjithëpërfshirëse. Basha, politikanët e opozitës po komplotojnë me qeverinë, kryeministri teknik jo figurë publike, shkrimin faqen 2 deri në faqen 4. Vrasja e dy fisht mungojnë në varrim nëna dhe dy vëllezit. Policia e Durrësit, trupat e pajetur gjetën 12 orë pas krimit. Irsit Curri e vrau gjyshin e tij 80 vjeçare në gjumë me 5 plumba kallashi. Është lajmi vërtet dramatik i Durrësit. Shpronësimet, punimet e njësia 5, lista me të shpronësuarit. Pra, besoj se e keni parasysh atë historinë e debatit që mori një zotëri këtu në telefon dhe tha që po dëmtohen apo prishen. Tashmë sigurisht është edhe lista e shpronësimeve, pra se njëherë nxitohen, bëjnë ndërhyrjet dhe pastaj bëjnë shpronësimet. Shkrimi në faqen 10. Studimi, punonjësit e shtetit 25% ngacmohen seksualisht. Shkrimi në faqen 11. Absolutisht një lajm jo i mirë ky, pra për ngacmimet seksuale, për hir të punës, ndonjëherë femrat bëjnë edhe një syqor. Pagesat, bonus qiraje, familjet që përfitojnë në çdo qark, shkrimi në faqen 7. Regjistri i plot, Agjencia e Trajtimit të Pronave, statusi i çdo prone në Vlorë dhe Sarandë është shkrimi në faqen 24-25. Për llogaritja nga 1 marsi, rriten pagat e bashkisë nga 7 në 36%, ja kategoritë të shkrimi në faqen 8 dhe 9. Administratorëve aman mos harronit ja urisni se ata kanë shumë punë. Titujt kryesorë nga opinionet, janë opinioni ditës nga Sorina Koti, shkrimi ministrit dhe loja me cingla, shkrimi në faqen 22, është koordinatore Partisë Demokratike në Korçë, Sorina Koti. Opinioni ditës, pse Rama e Meta nuk marrin dot një vendim, nga Mimoza Koçiu, shkrimi në faqen 23, është kolegja Mimoza Koçiu që e sjell këtë argument në formë pyetje. Dalemi ndani nga gazetën Shekullit, cila vjen me titujt e saj qëndror, titulli kryesor, rriten pagat e punonjësve në bashki, pra gazeta Shekulli sjell të titull. Tabela e plot për 24 njësit administrative në Tiranë, sa do të përfitohet si pas kategorive. Zbardhet vendimi, nuk do të ketë rrogë më të ulët se 30.000 lek në muaj. Bashkit e mëdha, paga e kryetarit shkon në 175.000 lek, drejtori do të marrin mbi 100.000 lek. Faqen 10 dhe 11 punojnë, këta njerëz duhen paguar pa tjetër. Zgjedhjet parlamentare, qeveria e besimit, negociatat për një kryeministër jashtë politikës, Rama, bisedime me Metën dhe Vasilin për daljen nga kriza, Basha u zbulon aleatëve kushtet për ministrat, shkrimi në faqen 4, 5, 6 dhe 7. Kriteret, kandidatët për deputet me formular të posaçëm për dekriminalizimin, shkrimi në faqen 6. Rrjeti i prostitucionit, si gjenin burrat në tregun e robave, intervista nga Burgu, historia dy tutoreve nga Lushnja, njëra akuzuar nga Mbesa, vendosnim çmime të arsyeshme, thotë në faqen 12 dhe 13. Iku me gomone, emigranti shqiptar hapë ekspozitën e pikturave në Brindizi, shkrimi në faqen 20-21. Sigurisht historia e gomoneve tashmë është një histori suksesi në Itali e shqiptarve që ikën me gomone shumë vite më parë. Urdhëriri, policia private do të zbuloj zonat e mbjella me kanabis. Faqen 15 është ka nevojë për rrogat, pastaj të nërhyjnë edhe në këto operacione, prandaj të shikohet rroga një policive private. Albanzusi si mund të ketë siguri ushqimore kur nuk ka gjurmueshmëri, problemi për kontrollin e tregjeve lindë që nga mungesa e një strukture të posaçme, ka shkelje por nuk ka kallëzime penale, shkrimi në faqen 16 dhe 17. Gjaja në Durrës, raporti zyrtar i riu vrau gjyshen e më pas veten, bien aludimet për vrasje, shkaku i ngjarjes depresion, historia e ekzekutimeve që nisi prej një gabimi tragjik të vitit 1997. Faqen 2 absolutisht vazhdon të sjell pasoja vitin mbrapsht 97. Peshngritje, Daniel Godelli shpallet kampion Europe në stilin e shkëputjes, shkrimi në faqen 3. Kalojmë tani në gazetën Tema, cila vjen me titullin e saj kryesor. Lulzim Basha akuzon drejtuesit e lartë PD-s, dyshon se po komplotojnë kundër tij me ndërkombëtarët, shkrimi në faqen 4 dhe 5.
Ambasadorja Gjermane ja këput bashës e metës në zjedit futen ata që duan, opozita duhet hyn parlament, shkrimin faqen 3. Ramaz bën dot pametën, ja kur PS-ja fitonte vetme për balë për dë LSI-së, shkrimin faqen 67. Blendi Fevziu, meta po akmerë ndaj Ramës për prillin e 2008-es, ja mban mënd mjekrën dhe shiringat e sërumit, shkrimin faqen 7, historia grevesoris. Ndërkohë, titujt e tjerë që vinë në brëndësi, i dashur Franco po të shkruaj sot ato që smunda të ti thosha dje, shkrimin faqen 6, sigurisht për një homazh për Francesc Radin. Antena brënda familjes vjen si gjithmonë në faqen 2, italianët shmëndën pas jetës e lirë në Tiranë, shkrimin faqen 10 dhe 11, sigurisht me pagesat që marrin ata, se mos ta jetojnë ata që ata e konsiderojnë të lirë këtu, ne sigurisht me zore përbalojmë, faqen 10 dhe 11. Editoriali nga Miro Baze, një vështrim për perspektivën e kthimit të PD-s në pushtet, shkrimin faqen 8. Shpëtim Nazarko, gabimi foshnjerak i metës dhe prijebe prapaderës, shkrimin faqen 8 dhe 9. Ndërkohë, ecim më tej me gazetën Dita, e cila vjen me titullin e saj qendror, me një analizë në fakt që e sjell në qendër të vëmendjes me titullin e saj kryesor, cili do jetë fundi i PD-s, një analizë në shifra, pse PD nuk do mundet të sjellë në pushtet asnjë teknike, çfarë do ndodhte me të në rastin një aleancë me LSI-n, me një statistikë mbreslon se mbi 164 parti bojkotuese nga 171 raste bojkoti që një historia. Faqen 57. Ish futbollisti i cili është deputeti, djalit i cilit sapo u dënua në Londër arrestimi, shkrimin faqen 12. Në brëndësinë, faqen 14, lista e familjeve që fitojnë bonus për qiran, vendimi Shitë Bashkiak. Në faqen 16, fillon fluturimet linja e parë low cost në Rinas me Hungarin. Peshngritje, Daniel Godelli, kampion Europe, medalje ari në Kroaci, pesha 77 kg. Ndërkohë që në kryet gazetës, kemi edhe titujt e tjerë, cilët vinë në këtë mëngjes, Viktor Malaj, Çadra, Qeveria dhe Kanavale tona demokratike, është një opinion nga i përhershmi gazetës Dita, Viktor Malaj. Vargjet nga në faqen 6 nga Arben Duka ja përse mendoj që po ndodh një grusht i butë shteti. Ambasadorja Suzan Schutz PD të kthehet në parlament të futet në zgjedhje, shkrimin faqen 3. Kalojmë tani në gazetën Mapo. Titulli i saj qendror është Zbardhen, mfalni, krizat parazgjedhore. Zbardhen negociatat mbi tryezën e dialogut. Jo zyrtarisht palët po negociojnë për një format të mundshëm dialogu. Dy net më parë ishte propozuar një takim i formatit PD-PS, ndërsa dje rregullat kanë ndryshuar. Formati është diskutuar dhe jetë më i gjerë. Mazhrancë, opozitë, shkrimin faqen 3. Ndërkohë, titulli i dytë i madh i gazetës Mapo, në fakt është një lajm shumë i rëndësishëm se na ka marrë vëmendjen politika tërësisht, por ajo që na intereson dhe që duhet të interesojë qytetarëve është punësimi, mirëqenia, ekonomia. Raporti i Bankës Botërore për punësimin, paradoksi shqiptar, ka punë për të vjetrit, rënje për të rinjt. Shqipëria nuk e ka përmirësuar situatën e saj pas 2013-s, kur punësimi ra në 44% dhe në totalin e 6 viteve punësimi është negativ me 1.4%. Paradoksalisht, punësimi në moshat mbi 54 vjeç është rritur me 67%, ndërsa të rinjt është rritur pa punësia, shkrimin faqen 2. Fakt nga ajo që vjen këtu si konkluzion, kjo mosh në fakt akuzohet, ankohet për mungesën e punës, megjithatë shifrat e raportit janë është një raport i studiuar. Projekt ligji qeveria ul në 6% të VSH-n për turizmin, shkrimin faqen 5. Zgjedhjet KQZ konstituon shumicën e KZZ-ve, shkrimin faqen 4. Suplement të Mapo Sport, gjysmëfinalja e Kupës së Shqipërisë, Tirana vazhdon të zhgënjejë vetëm Barazim dhe Beslidhjes, shkrimin faqen 9 deri në faqen 11, është suplementi. Turizëm në ishullin e Sazanit nga 1 maj hapet për vizitorët të shkrimin faqen 5. Editoriali në faqen 7 nga Ervis Iliaza, e çdo qeveri në fuqi është qeveri besimi. Komenti nga Armando Shkullaku, pse Edi Rama nuk ndahet dot nga Meta, është shkrimin faqen 7, urbanizëm dhe demokraci, blasfemi mbi pazarin e ri nga Gentian Kaprata. Në faqin 6, jenë opinioni nga Meto Qari, mbase ka ordur koha për një opozit të re, shkemi në faqin 5. Ngërqin nga Bujar Kapegjiu është pra tashmë në vëmendje është pikërisht Tureza, prit të presim dialog politik, jo pazar, është Lulzim Basha që i thot nga Çadra kreu të qeverisë që po pretë në tavolin. Eci më tej me gazetën Standard. Kriza dhe zgjedhjet. Negociata PS-LSI Rama nuk lëshon. Opozita, kryeministri i qeverisë teknike mos jetë politik.
Ka çadra basha, nuk pranojmë zgjedhje fare. Zbëhemi pjesë e teatrit kukullave, dialogu politik nuk do të kthehet në pazar të pistë mes opozitës dhe majorancës. Rama dy orë takim me Metën dhe më pas mbledhje në kryeministri me Veliajin, Tahirin Eruçin. Kryeministri takim kok më kok me Idrizin për paketën me 7 pika, shkrimin faqen 2 dhe 3. Titujt e tjerë që vinë në brëndësi, e vërteta e punësimeve, punësimeve masive të qeverisë, ja çton statistikat e bizneseve ndërkombëtare. Ministri Ahmetaj ka ngelur ora në ditën e rrenave, shkrimin faqen 10, pra situata me punësimin, sipas raportit Bankës Botërore, sigurisht është përkeqësuar. Lëvizja e kokëdhimës, zgjidhja vlerëson propozimet të PDU, reforma zgjedhore, mëma e reformave, shkrimin faqen 3. Në kryet të gazetës, sigurisht dhe në brëndësi, opinioni në faqen 12, zërat në PD që artikulojnë tezat e Ramës dhe i fusin thik mbas shpinë e Bashës. Faqen 4, ministrat e LSI-s, Gjosha, s'ka zgjidhje pa, opozitën, Panariti, së shpeti do të ketë kompromis me spalve. Në këshillin bashkiak, shokon Erion Veliaj, 70% e mishit që importohet në Tiranë nuk i dihet origjina, shkrimin faqen 9. Absolutisht një alarm i rëndësishëm ky. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë ulen të ardhurat e familjeve, por rriten çmimet e ushqimeve, shkrimin faqen 11. Problematika nga çmimet të morale në punë, 37% e punësuarve në shtet e pranojnë fenomenin, faqe 18. Ndërkohë kemi titujt e tjerë, Ministria refuzon xhirimet, regjisori Sajmir Kumbaro, ikonat Gjergji Thimios kanë avulluar, shkrimi në brëndësi. Histori dhe arkiva është suplementi, mbretërimi 6 mujori princ vindit në Shqipëri, është pra historia e princit Gjerman në Shqipëri. Telegraf vjen me titujt e saj kryesor, diplomatët e bler komplot për llogari të Ramës, kreu demokratëve Lulzim Basha akuzon oligarkët, mediat e korruptuara dhe disa përfaqësues të trupit diplomatik në Tiranë, që janë kthyer në avokat lojërave të kryeministit, qëllimi i protestave, zgjedhjet e lira, dekriminalizimi dhe triumfi i demokracisë, shkemi në faqen 2. Qeveria e besimit, Rama ende i pavendosur për kërkesën e Metës, ja çfarë po lëviz në sallat e politikës, shkemi në faqen 3. Kreu LSI-s Ilir Meta besoi shumë tek vizioni integruesi të rinjve për LSI-n dhe për mua ata janë të parët, shkemi në faqen 5. Punësimet në administratë, fushata kërkon roje më universitet, shef logistike me gjimnaz dhe recepcionist me master, shkrimin faqen 8. Flet eksperti Fadil Kepi për keqësimi me ligjë i kushteve për pension invaliditeti, trajtimi financiari nënave me shumë fëmijë, pension pleqërie dhe emigrantëve dhe ligji i ri për minatorët, shkrimin faqen 10 dhe 11. Aktualitet, gjiknuri investimet në bregdet prioritet i OSSH-s. Idrizi dhe Kokdhima pak me 7 pika për Ramën. Elbasan të rinjt në rallë për pasaporta bulgare, shkrimi në faqen 4 dhe në faqen 7. Sportin Telegraf peshngritje Godelli Qerimaj kampion Europe. Tefik Osmani, superioria dhe gjysëm finali e kupës. Tirana shlirohet nga Borxhë, Dinamo kalon të masë të Ministri Arsimit dhe Sportit, shkrimi në faqen 20-21. Titulli me foto, flet kreu i partisë e ish ushtarakve, Vladimir Lulaj, globalizmi i gjykatave shqiptare, ferr për pensionet e ushtarakve, mohimi të drejtave të fituar me ligj dhe turpi me aktin normativ të bodës, shkrimin faqin 14 dhe 15. Mozaik dhe aktualitet është rubrika në brëndësi, studimet në universitet, ja 12 kategoritë e studentve që nuk du të paguajnë tarifën vjetore, shkrimin faqin 9. Shoqata shqiptare e bankave lançojnë në programin edukimi i punë kërkuesve të rinj, shkrimin faqin 17. Dhe parandalimi i trombozës, kura për mëlçin, diabetin, hipertensionin dhe kolesterolin, shkrimin faqen 22 janë shitat mjekësore. Opinion dhe koment, përsëri nga Frank Shkeli, vjen shkrimi Shqipëria në NATO, pikë shkëlqyrë historisë postkomuniste, shkrimin faqen 19, dhe nga Artur Ajazi, paratë publike dhe rilindja urbane, shkrimin faqen 6. Kalojmë tani në gazetën 55, e cila vjen me titujt e saj kryesor. Në krye është dosieri me shkalla, një hije e zezë ka rënë mbi këtë popull. Letra e atë pjetër me shkallës që solli dënimin me 10 vjet burg nga Kasiro Dervishi në historia e vitit 1967. Rama, një rënje pa dinjitet, është titulli kryesor i gazetës 55. Basha, opozita nuk do të pranojë pazare politike në emër të pushtetit. EUPD-s pra kërkon dialog politik, por jo pazar. Berisha, prokuria të hetoi dyshen në Tahir Çipa për vjedhjen e 28 dokumenteve supersekrete. Ish-kryeministri denoncon vjedhjen e dokumenteve sekrete për krimin nga kasaforta e ministrisë së brendshme. Në brendësi, Beogradi në protesta pasi miku i Ramës Vučić ka vjedhur masivisht votat. Shkrimi në brendësi. Bankat greke në krizë, vëzhguesit druhen se pasojat do të ndihen shumë fort edhe në Tiranë.
Shtetari i Nishanit, Klevis Balliu, takime në SBA me kongresmenin Golden dhe senatorët Murphy dhe Bonacic janë disa nga titujt. Senatori Golden, administrata Trump do t'i kushtojë rëndësinë e duhur Shqipërisë dhe Ballkanit. Vatra, qeveria dhe opozita duhet të dialogojnë për të zgjidhur krizën politike, është mesazhi që vjen nga diaspora më e vjetër dhe sigurisht më organizuar shqiptare, Vatra, pra shoqata Vatra. Intervista Ramush Haradina i duan kërkuar rënjët e konspiracionit që solli arrestimin tim dhe po prodhon vrasje politike. Analiza çfarë mund të ndryshojë pas ulmit kimik të Asadit në Siri. Kalojmë tani në gazetën Ballkan, e cila vjen me titujt e saj kryesor, pensionet, gjobat dhe kamat vonesat që falen nëse paguhet kontributi. ISSH si abuzojnë bizneset me pagën bruto të punonjësve. Drejtori Hado nuk është rritur barra kontributive, por prap akumulohen borxhe. Pra, kompanit, bizneset, punëdhënësit, pra, nuk është se janë korrekt. Dhe kjo është ajo që sjell këtë problem. Procedura e re në ATP, dosjet për trashëgimtarët si do të trajtohen kërkesat e veçanta për kompensim financiar, shkrimi në faqin 6. Lista me emra, strehimi, familjet në 5 bashki që do të financohen në faqin 7. Kriteret, afatet për aplikim dhe dokumentet e kërkuara hapen vendë pune në administratë. Kriza politike, takime në Kryeministri e Kuvend, Rama dhe Meta konsultohen me të besuarit çfarë u vendos, shkrimi në faqin 3. Ambasadoria gjermane në zgjedhjet marrin pjesë ato parti që duan, shkrimi në faqin 4. Klubi Ballkanit nga Vullnet Mato, klithmat e vajzave në faqin 9. Dosieri sherri me komunistët grek i provokuar nga Mehmet Sheu, shkrimi në faqin 11. Ushtaraket pagat e reja shtesë për çdo grad në faqin 12, automjetet procedurat e re për të kryer pagesën online të taksave në faqin 6, Këshilli Bashkiak i Tiranës zhbaret vendimi i pagave rritja për çdo kategori, faqin 12. Këshillat mjekësore dhe opinionet i keni në brendësi. Kalojmë tani në gazetën RD, organi i Partisë Demokratike, pra Rilindja Demokratike. Titulli qendror, ditët e fundit të Ramës, është titulli shoqëruar edhe me foton e Bashës në protest. Basha, ata duan që PD dhe opozita të marrë karrige dhe lokmat e pushtetit në kupolen kriminale. Nëse do të ketë dialog politik, ai nuk do të kthehet kur në një pazar të pistë disa politikanëve të opozitës me disa të majorancës. Është titulli që vjen në brendësi. Asnjë pazar me kauzën e zgjedhjeve, Republika e kukullave nga Lulzim. Basha është titulli, pra fjalimi i mbajtur, sigurisht i sjellë edhe si shkrim në gazetën RD. Si dhe përse po vjedhet në kontroll, pse po vjedhet në kontroll politik AMF-ja, skandali, skem okulte e ministrit të financave dhe deputetit Balla dhe vampirit e sigurimeve Angjeli për të kapur kompani sigurimesh, është propozuar pra dje edhe kreu i autoritetit mikqyrës financiare, ish deputeti Koçi. Vjedhja me faturat e energjisë 40% më të lartë, shkrimin faqin 6. Banka Botërore si gënjen qeveria Rama për punësimin faqin 11. Ertan Fuga pse mbështes idenë një republike të re, shkrimin faqin 4. Qeveria teknike përgjigje për krizën nga Eleni Qirici, shkrimin faqin 5. Si epitaf mbi varrin e konsensusit Vullnet Mirë nga Oert Bylykbashi, shkruar në pa sigurisht një histori e vitit 2000-2001 dhe sjell sigurisht në aktualitetin e sotëm, faqin 8. Çadra si simboli i shtëpisë së lirisë nga Azgan Haklaj, shkrimin faqin 8. Kalojmë tani në gazetën Integrimi, organi i Lëvizjes Socialiste për Integrim, e cila vjen me titujt e saj kryesor. Meta, së bashku me LRI do t'i japim vendit një gjeneratë më të suksesshme në politikë, shkrimi në faqin 3 me student Firak në Tiranë, është shkrimi Erica Xhixho. LRI mbi të gjitha është solidaritet dhe energji pozitive për një politikë në shërbim të fierit dhe gjithë Shqipërisë. Kedi Mehmetaj me LRI-n të rinjtë e fierit do të punojnë për të ardhmen. Në kryet gazetës kemi edhe titullin tjetër, Sokol Dervishaj, ky është një premtim i mbajtur, çmimet më të ulta për udhëtarët, linjat e para ajrore low cost në Shqipëri, shkrimi në faqin 7. Takimi në disa fshatra të Gramshit, Monika Kryemadhi, do të ngrejmë standardet e familjeve vëmendje me problemet e përditshme, shkrimi në faqin 2. Marveshja e ekstradimit me United Kingdom, ministri Petrit Vasili, rritje të bashkëpunimit me mbretërinë e bashkuar në luftën kundër krimit, shkrimi në faqin 5. Procesi integrimit europian, Kleda Gjosha, dialogu dhe përgjithshmëria na ofrojnë me vlerat e familjes europiane, shkrimi në faqin 2. Endet Brajmllari, ngritja e një thertorie publike rrit standardin dhe sigurinë ushqimore për qytetarët në Këshillin Bashkiak, është kjo deklaratë Flojda Kërpaçi, projekti të rinj dhe të reja drejt një profesioni më shumë vende pune për rinin e Tiranës, shkrimi në faqin 4, ndërkohë komenti nga Vera Deda, LSI Forcë Qytetarëve të Thjeshtë në faqin 6.
Dalin dhe mi tani në titujt të sportive, do të marim gazetën Sport Express të parë, në cila vjen me titujt e saj kryesor në këtë mëngjes. Zgjedhjet duka jashtë komitetit të UEFA-s për 9 vota, pra nuk ka mundur të siguroj votat e mjaftueshme kreu Federatës Shqiptare të Futbollit për të zgjedhur në një prej institucioneve më të rëndësishme të UEFA, siç është komiteti e drejtues e shkemi në faqen 14 të gazetës Sport Express. Kupa Italisë hysa e shkëlqen, por Napoli eliminohet nga Higuain, shkemi në faqen 15 është kthyer sërish në formën e tij më të mirë El Said Hysaj pas një situatë jo fort të mirë që pati disa javë më parë, sigurisht edhe për shkak të impenjimit në Champions League, edhe përballje me Realin Madridit, sigurisht pati disa rënje të vogla. Tirana e vogël vendoset në kthim, edhe pse në fush asnjëan se Beslidhja luan mjaft mirë dhe ndal Bardeblut, që të paktën marrin lajme të mira nga bashkia që paguan 400 milion lek. Paqen 2-3 ky shkrim, pra ndërkohë që luani në Kukës përballë Beslidhjes, bashkia u akordonte fondin, kështu që do të marrin ca para lojtarët e Tiranës. Djemt e art, peshngritja mbetet minjer floriri për Shqiprin, Godelli kthehet nga Europiani me medalje ari, Qërima i shton edhe 2 medaljet e tjera, shkrimin faqen 12 dhe 13, absolutisht një përgzimi madhë shkon për këta 2 talent të peshngritjes, edhe pse janë goditur her pas here, edhe poshtë brezit në disa raste, sigurisht që kanë triumfuar gjithmonë dhe kjo është absolutisht një fitore e tyre. Skënderbeu daja i qet, tani pret të që loja të shpërblehet, shkrimin faqen 4. Uta dursaket pa frikë në kupë superiore ndaj kampionve, shkrimin faqen 5. Partizani Fejzullahi, titulli na duhet edhe për të rritur pjacën, shkrimin faqen 7. Fakt, titulli duhet për të fituar titullin, pastaj vjen edhe pjaca. Pramurtari Shkodra kërkon në kujdes, Skënderbeu ende në garë, shkrimin faqen 8. Pra është fjala për Donjet Shkodrën, jo për Shkodrën si qytet, por për futbolistin e flamurtarit Donjet Shkodra. Vllaznia me mungesa para Kuksit, Porte Vllaznia besojnë në shkrimin faqen 9. Angli Chelsea i kthehet i zakonshëm, Conte leksion Guardiolës, ka fituar 2-1 ndaj Manchester City-t, pra skuadra e Chelsea-t, dhe tashmë mbyll edhe një herë pra atë momentin që mund të ndërlikonte situatën e tifozëve edhe të skuadrës. Ndërkohë nga zhvillimet e tjera ndërkombëtare, kemi titujt që vijnë nga bota, nga Spanja, Messi shtyp Sevillën, Morata bën Ronaldon, shkrimi në faqen 20. Fenomeni Bundesligës, Nagelsmann, futbolisti që lindi në bankin, shkrimi në faqen 24. Dalemi tani në gazetën e fundit, është gazeta Gol, e cila vjen me titujt e saj kryesor, Kupa Daja, Kupa është objektivi, besojmë te titulli, është pra trajneri i skuadrës së Skënderbeut Daja, i cili ka folur në konferencë shtypi parandeshjes së kupës. Beslidhja vjen mrekullin, barazon 1-1 ndaj Tiranës, sigurisht një mrekulli e vogël, por gjithsesi ka treguar se edhe pse një skuadër e kategorisë së parë mund të bëjë më të mirë. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka nuk arrin të zgjidhet në UEFA për 9 vota, pra siç tham. UEFA, 1 milion euro për Shqipërinë dhe Kosovën, në fondi është mjaft i rëndësishëm për federatat e vogla për zhvilluar futbollin në gjitha nivelet. Deklaratat, jo sa rezultati, na favorizon Bruka do finalen, pra janë 2-3 njerët e ndeshës Tirana Beslidhja. Komtarja e femrave, Ermir Grima, emocionuese sfida kundër Kosovës, shkrimin faqen 2. Këto janë titujt kryesor për shtypin në ditën e sotme, pa kemi ardhur në fund të kësaj pjesë të parë të programit tonë, sigurisht pas pak do të jemi drejt përse drejt i miq për të komunikuar së bashku zhvillimet politike, zhvillimet sociale, ekonomike, ato që na shqetësojnë janë tema kryesore, sigurisht duke shmangur çdo lloj pra tejkalimi, sigurisht masës, kush flet për politikë, të jetë i shpejtë dhe të thotë mendimin e tij shkurt, ndryshe t'i lëmë vend atyre që kanë hallë probleme. Publicitet, kthehemi pas pak. Drejt për së drejti, sërish bashkë miq, do të komunikojmë në telefon me dy numrat e telefonit 04-2344-720 dhe 069-670-24. Pa umë kohë, do të presim telefonatën e parë për sot, duke uruar mirëseardhjen. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Fredrik. Mirëseardhjet, ju përshëndes, faleminderit. Nga Dobreja ju marrim telefon. Po, me kënaqësi. Se për problemin e likeneve të Belshit, po? Të Dumes. Po, me liqe është ndaluar me grep që të gjuat. Po si qësë me liqe është dhe me rjet. Në gjithë
antenat e dhumes. Po? Gjuhet me rrjet. Kjo gjuhet bombardim me rrjet. Se kur ndalot me gët... Imagino se qëfar du të ndohet me rrjet. Tu nuk funksionon ligi. Po. Po kush e bën këtë gjë? Janë njerëz individa apo... Urdo? Kush e bën këtë gjë? Është organizuar apo janë njerëz e cilët të kryen njërë pirate? Janë njerëz që i kanë marrë, që i kanë marrë, që i që shikur janë pronarë. Likenet janë natyrorë. Dhe i bombardojnë, tani që është me ligë, ndalohet peshkimi. Më falë. Dhe me grip ndalohet. Liqeneve u ka dalë pronari, se këtë nuk e kuptova. Jo, si ka dalë pronari. Jo, do më thonë, në thojnë zekë qa fjallin, në? Po, kështu pronarës, përdiri sa nuk lejohet peshkimi me grip, këta që gjujnë me rrjetë, e bombardojnë me rrjetë, e ta të rafin peshku që të lëshojnë vjezët, dhe shtohet, këta e bombardojnë, se vetëm tani e kapin, se më vonë se kapin të të ma. Qartë, po dinamit përdohet në i herë, po, me raste? Jo, jo, nuk përdohet, vetëm rrjetat, se peshku duhet dalin në buzë, që të filloj të lëshojnë vjezët, nuk i shonë atin mes. Normal. Ata që e bëni rrëthojnë, për qarë, këtë bombardim gjuhet. Po, normal. Dhe pasaj peshqit të tyrojnë që ndrojnë në mes dhe të shmangën rjetës dhe nuk kryohet cikli po, natyror në i prodhijin. Janë shumë, vinë shumë pasoja. Asë një loj institucioni nuk punon për këtë punë. Po, edhe që hausë ma e keqa, ditë në shtunë që është po, pazari, të gjitha të që kanë ka për peshë, po në pazar, po të në bashki shkojnë. Qarë, okay. Edhe institucioni që është në... Po? Në Elbasane prefektur që është për peshkun, në që ku të ndalojnë, kur e ka vetë liqenis në qështjes, të ndalojnë atë atyrë, ka dhe i altë kapi peshkë. Pra, në këtë të rezi, nëse e kuptova drejt, nëse nuk nërhyjnë institucionet, të falenderoj shumë për denoncimin dhe unë absolutisht apeloj kolegët të gazetarët të ndjekin si qështje, sepse shumë rëndësishme për faunën tonë dhe sigurisht edhe për pasurin që kanë të liqene, falenderit shumë. Pra që të nërhyjnë dhe ta shmangin këtë problem dhe ta evidentojnë. Institucionet mos rinë duar kryqë për balti i fenomeni që po rrezikon jo vetëm sezonin, por edhe të ardhmen e këtyre liqeneve. Dhe tani, liqenet ne dim që janë pronë për bashkët, nuk mund t'i dalë pronari dhe ta bëjnë si duan me to. Se po t'i unë kështu, na del pronari dhe liqenit Firzës dhe liqenit Lurës e tje e tje me radhë, mbedemi pa liqene dhe kthehen në prona private. Presim tjetë telefonat, alo mëngjes. Alo mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë sërt. Pa ti mirë jeni. Mirë falemderit, po ju si jeni. Mirë falemderit, hajtë më jetoj me këto ujra që kevi. Jo të ndotur, apo të infektuar a fare. Po pa di kam për të denoncuar një fakt. Po? Përse përmovuar të valet e një televizionit tonë. Po? Muz 24. Kuj show. Po që bënë më... Edhe një kush të lutëm, që është promovuar, se nuk e kuptohë? Kujt show. Po? Është një loj me enigma, rebuse. Kundret. Po? Jesë marit, edhe si që andojet me shpëblivet. Po? Po pse e qua një problemi? Po, ja ta thëmë unë të shti. Po? Unë dojë të mërë e shapjes, sepse unë jetën e kam kaluar shumë dhe për konkurse dhe olimpiata. Po, dakoj. Do të jam 61 vjezë. Qartë, e kuptova. E kuptën, jam i moshuar. Kam hyrë moshën e 30, po kalove gjërë jetë, nuk e dhe ku është të se. Gjithësi jeni i ri. Mirë po, i ri, po që bëjmë qesim vetës, po. Jeta fillon 20 vjeqë, që i bje 20 vjeqë, apo jo? Po, nuk mund të startoj në një kosime ju unë dashur. Në vjek gjithë të shi. Oke, kemi të argumentit, lutëm që ta përgjë. Edhe vazhdojnë se këto 0,900 si kur unë bjullë njërë se si kur dole piramida dhe janë piramida. Në fakt është një problemi malë. Dhe vërtet, dy herë unë të ndolla, dy herë mua më knaqen dhe muzikë, kjo a i falenderoj parë. Pristin, pristin linjë se linjë është e zonë, ndërkohë në loj nuk ka asë një pjesmarës, ndërkohë që ju pristin se është e zonë linja. Ja, ja, për i kënë kreditet, pati. Qaj, të kuptova. Kreditet dhe të rëmirë. Absolutisht... Nuk e di sa të ju vlejë ju. Po, pa tjetër, jo vetëm në rastin konkret, po shdo loj aplikimi 0,900 është në mënyrë abuzuse, në kurrisë qytetarëve është vjedhje, sepse nëse pret
ti pafundësisht në linjë dhe kreditet e ecin, sigurisht që kjo është absolutisht vjedhje, kur nuk ka në një arsye për të pritur kaj shumë, a, se linja nuk është që të more zonë. Apo ja. Të falendroj shumë, falemderit, është shumë rëndësishme në fakt. Dhe... Në në detyrë qytetare dhe edhe patriotike. Se pa tjetër, pa tjetër. Një një unë që huma, po unë dhe du në të këtë për të tjerë, se qa, se qa. Unë në rjetë, ku bje peshki, bje Mbas, falenderoj, falenderit dhe uroj ditë mbarë, absolutisht kujdes, sigurisht nuk e kam vetëm me rastin konkret, por çdo lloj aplikimi i këtyre numrave që rjepin shqiptarët, i kanë rjepur, mos harroni historinë, ka qenë një smundje e madhe dikur kjo e 0900-ave, pa hyrë në polemik në rastin konkret, sigurisht është zgjedhja e tyre, loja e tyre. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Shëndetje. Mirë se erdhët, falenderit. Jam Yes. Po. Po, po, ju zotëri, flisni se na dëgjoni më mirë nga telefoni, lutem. Alo. Po, ju dëgjoj shumë mirë. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se. Po. Ja, jam një person. Po. I cili i zoti ka ikur në shtëpitet, ka ikur në jashtë shtetit. Po, në këto shtëpite ish pronarve apo jo? Po. E kam paguar atë 3400 lekë gjithmonë për korrentin e kam. Po. Po, dhe çfarë ka ndodhur? Tash më vjen afrofe, erdhi një herë 47000. Vaj që ankova. Po, do t'i rregullojmë. Deri tash nuk është bërë asgjë. Ku në çfarë? Nga telefononi, zotri? Për fat, nuk pati korrent. Nga telefononi ju? Unë në rrethi Berati. Në Berati, pra, shpia është në Berat ku është të faturuar energjia elektrike, apo jo? E ne kam zanisu, kam vatu mi tre herë, kam vatu në kuqërë, nuk zgjidhe problemi, se si do vetë halli, jam në halë, nuk e di, nuk brevë, pra, jam. Ju nuk ju vjen më fal. Ju nuk ju vjen më ajo fatura 3400 lekë që është për shërbimin dhe për kujdesin ndaj. Po, por ju ka ardhur afërfe. Pse deri 47000, erdhi 4700. Ndërkohë që tjetra 18900. Ndërkohë që në shtëpi nuk ka jetuar njerëj apo jo? Po. Në shtëpi nuk ka jetuar njerëj dhe nuk është konsumuar energji elektrike. Sahati nuk ka lvizur. Numri jam sa? Jam në halë, nuk vizdo. Okej, okay. Mirë. Në Kuqovë pra e keni bërë ankesën? Në përshëndes. Falemderit, okej. Okay. Zotëria doja të disa shpjegime, në fakt, por atëre, ka një problem shumë të madhe. Falenderoj shumë për telefonatën, sigurisht kjo duhet ndjekur dhe duhet trajtuar pak si fenomen, se po i ndërshkon shumë, sidomos, qytetarët, shqiptarët që jetojnë jashtë dhe që kanë shtëpitë tyre këtu. Paguajnë 3400 lekëshin që është tarifa fikse për kujdesin, për sahatin e tjerë, për linjën që është normale. Por ka filluar një fenomen që duket se po bëhet shqetësues. Po rritet pagesa afërfe. Pra, faturistët janë, verifikojnë sahatin, ja vendosin një shifër të caktuar afërfe. Dhe ky është sigurisht një prej atyre premtimeve të shkeluara. Ka qenë vetë kryeminist Rama, drejtuesi i OSHE-s, ministrisë e tij e tjerë që kanë thënë se nuk do të ketë pra veprime të tilla më ndaj emigrantëve shqiptar që jetojnë jashtë dhe që kanë shtëpitë këtyre. Ata janë të gatshëm e paguajnë atë 3400 lekëshin, por është shumë e rëndësishme të mos dëmtohen duke mos lexuar sahatin. Prandaj e kanë për OSHE-n sigurisht të verifikojnë të gjitha këto raste. Falenderoj shumë zotrin nga Berati. Ecim më tej, presim tjetër telefonat. Mëngjes. Mirëmëngjes, zoti Patrik. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit. Po Patrik, ju jeni pak më i ri se sa unë, por ne kur kemi qenë të rinj, po deshëm dëgjoni me vëmendje se kam për kur kemi qenë të vegjël, kemi pasur një lloj loje, se kshu ishin lojrat atëherë, nga varfëria, nga këto se janë këto kushte që janë tani. Luajmë një lloj loje që quhet shkopa cingla, që ishte ai shkopi gjatë me cingël. Nuk e di pse, po sapo that kur ishin vegjël luanim një lojë mua të cingla të shkoj menja. Pra kja i shkopi gjatë me i cingël. Unë fatmirësisht e kam patë shpin në fund të rrugës me Shumshiri dhe kam qenë komshi me Edi Ramën. Po se lutë e mirë fare a i Edi Rama të lojë, sa herë ngritë e cingëlen që ti bite me shkop dilë të hush. Ne tash me kalim në moshës e harrum të lojë dhe merej me punën, me halët e familjes e me fëmijët e me këto. Mi po Edi Rama e ka fillu prapë të shikte, e ka fillu në politikë. Ka gjetë dy cingëlat vogla të saj Mirta Hirin dhe Erion Braçen,
edhe mundohet të taluja shkopin e gjatë vetë, e me këto dy cinglat e vogla. Njëri thot jemi për vetingu, njëri thot jemi për reformën zgjedhore, njëri hymë palësërin, njëri duke nga bërë lesh arabi. Unë nuk e din që ose do vazhdojnë të lymë dhe me politikë, me shkopat cingla. E po të marri Partia Socialistë, vazhdojnë të marri mëndë e Sajmir Tahirit, e Terion Braqës, mjerë këj popull e mjerë ne ku do shkojmë rrata. Okay. Faleminderit. Faleminderit. Na kujtuat paktën për te lojën, po. Na kujtuat lojën fakt. Kaja, pamarrësisht, kujtova lojën ato dy cinglat e vogla të politikës. Faleminderit, ju përshëndes, dhe uroj ditë mbarë. Ecim më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Alo, mëngjesi. Mirëmëngjes, zonj. Përshëndetje. Përshëndetje. Ajo zënja si pa ta telefonu një radhë nga Didra. Po? Për atë pensionin e invaliditetit. Po. Se di, që qështë bëhë, nuk e di, që qështë e kapë. Ma shpikoni dhe pak se kam 3-4 raste nga Dibra për pensionin të lutëm. Ma kujtoni se du t'i këthejmë shënimeve, po tani nuk e kemi kohen. Ma kujtoni pak, po, për qërë bëhet fjallë? Kempi e prore, kam quke kempi e prore, kempi e prore nuk ja e, përti aftë për punë. Po, në rastin konkret, pra se, okay, kuptova. E sigurisht është një problem fakti madh ky që një pjesë, se mjekët ju kanë vënë drejt apo jo? Mjekët thotë është i aftë për punë, thonë këto, pa ne. Qartë, pra. Kjo tjetron thotë je i aftë për punë. Ndërkohë që se bëj fjalë për bashortin tuaj apo jo, bashorti juaj çfarë problemesh ka? Që ta kuptojnë edhe njerëzit, se ndoshta kempi e prorë nuk e kupton të, po ta të pak të nga kuptoj njerëzit, qëfar problemi ka që nuk mundet do të punoj, se tani një njëri që s'mundet me punu, nuk do shkoj të kërkoj kocë-kotë puna, po jo? Po, i ka ratë trompozën, thonë. Po. E ka pre e komën. A pra, ka pre e komën, pra, kjo ishte për të kërkoj. Po, është me paterica. E në kështë që mund pa të në që Dokord, po, i kanë gjetur në i punë kompjutër, se nëse është me patrice, i kanë gjetur në i punë për shkujtë në kompjutër. Ato që ditë në putë që dhvisht të të këtë është punë, që i zaskanë, që i në balë, ato që të dhvisht të këtë. Falenderoj shumë, është një për aty dy rasteve që në fakt janë dy fenomenet cilat i kemi marrë, është një beratë një në Dibër, do të trajtohen sigurisht nga emisionet dhe të programet e Ora News për t'i adresuar pak si problematika, se ta shikur njeriu ka këmbën e prerë dhe t'i thuhet shko punë, tani unë nuk e di se çfarë se t'i e aftë për punë. Oke, mund t'i e di aftë për punë, po gjeni punën për katë se pra nëse nuk mundet do të bëj se a i tani të shkoj të presë dronë malë, të ngarkoj, të punoj në fushë, të punoj në arë, nuk mundet do të. Që që du të t'i gjesh o një punë ku të rjullur, gjë që në Dibër do t'jetë shumë e vështirë për t'i e gjetur, ose t'a trajtojnë e t'a nimojnë. Por, ky problemi dhe abuzimi që përbohet me invaliditetin është një problem shumë i madhë. Por e përfitojnë njërës që nuk kanë asë një arsye për t'a përfituar dhe nuk e përfitojnë ata që janë, fjala vjen pa këmbë, si zotëria, po me shumë probleme tjera. Ecim më tej, presim tjetër telefonatën. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë, mirë se erdhët. Kam një problem. Po? Jam i zonja Firinger, kam një problem. Po? Me një komshi më ka bllokuar komplet dritaren. Ka bërë shtëpin, dhe ka bërë shtesën mbi 3 metrë, unë them, as qerek metrë nuk kam, më ka bllokuar komplet dritaren. Shpi private apo palat, zonjë? Janë shpi private. Jo, ju, shpia ju është në palat, apo... Jo, shpi private. Apo, shpi me shpi private, pra, dy shpi private. Normal. Oke. Edhe më ka blokuar komplet. Më ka blokuar, për tem, komplet. Nuk hapim do të dritaren. Ato të shkret shpi sa me zikim i bërë me bloqe, jo me ashtu se atë gjëndi qishim, dhe a i më ka blokuar komplet. Se ka lekun edhe ne nuk dim ku të vend të ankojemi. Po, bashkia në inspektoriatin nërtimor, se ka ca regula që për të nërtuar, ca regula që duhet zbatohen edhe në shpjet private, nuk mund nërtojmë si mas shefit, apo jo? Kur është bërë kjo, zoti Patris, kam lajmërë policin, edhe policia nuk bashdonin punimet, kur shiko ngrihesh, edhe policia dhe nuk bërë asë gjë. Dhe atë këta kam vajtë e rajoni ati, do vim dhe nuk kanë ardhur. Po, pra nuk keni gjetur zgjidhje as nga institucionet? Jo, as një lloj zgjidhje, në qoftë se vritemi dhe kaq, se atë jam lagjat e shkurtit e bloku pjeshkëve rajoni 3. Okej, bloku pjeshkëve. Pati, s'kam dhe një problem tjetër. Po, zoj. Faleminderit që më dëgjoni. Kam marrë një kredi bankare
të Raiffeisen në Thierry. Po? Nga 2007, dhe mora 5 milion dhe kam paguar 9 milion e gjysëm. I kam paguar të më shikosh unë dalë fara në për rrugë të ti, kam marrë dhërdi me 7 lek. Po, dakor, po qëfa ka ndodhë, qëfa problemi keni? E kam patur burin e kisha papë, e kam patur unë prapë, ka 4 mështë e kam marrë rogën, dhe pashti këta në thone, vajtëm të banga. Vajtëm të banga pjetëm, po ne i kini paguar, po juve si kini paguar në datë, na duhen dhe 2 milion të tjera. Na duhet edhe 3 milion, thoshin. Ore, po nuk kemi, qatë bëjmë, unë e kam shlyur detyrimin. Jo, po kemi këtu krya rregull, se nuk... Oke. Okay. Mirë, pra, banka në Fira, po jo, bëhet fjalë për bankën në Fira. Tjera i fazin në Fira dhe... Oke. Okay. Që ta adresojme, ta pysim se për qëfar arsye dhe qëfar problematike kanë ngritur në këtë pjesë, për gjitha të besoj se është kjo edhe çështje marrëdhënie kontraktuale që duhet ta zgjidhni me bankën, megjithatë banka sigurisht ta sqaroi se pse bëhet fjalë dhe cila është arsyeja se nëse së paguar në kohë atje etj, sigurisht janë ata komatat e vogla, por nuk besoj se është gjithë kjo kamat. Megjithatë, falenderoj shumë zonjën nga Fieri, por problemi i madh dhe këtu e kam apelin për institucionet. Tani apo themi që i kemi vënë fre ndërtimeve pa kriter. Ja pra ku e keni rastin tek bloku pjeshkëve rajoni 3 në Fier, ku është ndërtuar pa buz më buz, shpia me shpin, kështu që është shumë e rëndësishme të ndërhyet. Tani, nuk bëhet vetëm se dikush ka paranë, ka forcën dhe tolerohet dhe ai që s'ka as bukën e gojës, çohet në burg nëse ndron tjegullat. Kështu që është problem i madh. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhët. Alo. Po, mirëmëngjes zonjë, mirë se erdhët. Alo, mirëmëngjesi Patrik, ju jeni? Po, faleminderit, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi vëlla. Problemin e pronën e kemi. Po. Kemi arshiva në Tiran, po? Kur kemi arru gjithmon, ishte edhim të gjithë që ishte në mes të institucionit. Po? Tani që kjo arshiv është reguluar, edhe gjithë e shikoj me sy që është bërë një bukuri, po? Përse nuk miren masat për të dhënë këto prona? Ju nuk i gjeni dot dokumentat, pra e keni gjetur dokumentat? Po. Gazetat, po. Gjithmonë shkruajnë edhe sot e ka. E vërtet shumë. Për çfarë pronë e bëhet fjalë, zonjë? Ku është kjo pronë? Po, shkruan të javën e parë, para ca ditësh, që duhet paguar një 2000 lek për të paraqitur dokumentat. Po, për të bërë aplikimin, për të plotësuar. Po, për të bërë aplikimin. Po. Patrik, kjo është një gënjeshtër, Patrik. Më thuaj pse? Po na marrin edhe lekët e bukës me këto gazetat, duke bler gazeta. I lutem shumë zonjës Qaton të dali vetë në televizor, edhe ti thoj popullit që paraqituni për të sjellë këto dokumenta. Sepse kemi vajtur edhe dje në Tiranë, vajti vllai, kush ja paguam vllai 15.000 lekë? Patrik, më bjen shumë keq që po flas. Jo, jo, absolutisht. Në të sëmender për të vajtur edhe për nevoja. Është shumë rëndësishme kjo. Duhet të paguash lekë që të vesh në lokal. Është shumë rëndësishme, sepse për të vish në Tiranë, është rruga, është të hasht, pish, e, po, si shtatë dhe rrugëve. Po, edhe ne jemi shumë halëgjim. Edhe për të shkuar në nevojat personale, nuk ke një ambient publik, se tani s'po jynë dhe kësa historie. Po, duhet të vesh në lokal. Po, më bjen shumë keq që ai vllai është sëmur, zvarr, sepse ne e përfaqësojmë. Kuptova. Po, pra, ju nuk jeni të sqaruar dhe kërkoni nga agjencia trajtimit pronave, nga zonja Qato që ndalet këto. Nuk janë gazetat ato, të kundër të thonë gazetat. Qartë. Pra, e kuptova shumë drejt dhe absolutisht kjo shumë rëndësishme dhe ne kemi bërë dhe më herët një kërkesë dhe e kanë bërë qytetarët, sigurisht për agjencinë e trajtimit pronave që të ketë në mundësinë. Duhet të dali vetë ajo zonjë e nderuar aty në televizor. Kam një ide. Jo me gazetat, Patrik. Po, shumë drejt. Vinjen Patrik duke bler gazetat. Kam një ide tjetër në fakt që e kishte edhe një zonjë nga Korça, në mos gaboj, që agjencia e trajtimit pronave të hap paktën provizorisht sa bëhet aplikimi, zyra në përrethe, ku se cilit shkoj, mos vinë Tiranë, se dhe kryot radhe madhe të ATP-ja, por të kenë mundësi në përzyra në përrethe, pranë prefekturave, apo pranë bashkive, apo ku diun në institucion, që ti mbledhin të dokumentacion. Unë në përrethe, më vjen keqo, Patrik, ne kemi tani. Më thanë që dosja juaj është në shqyrtim. Po. Kam 3 vjetë.
3 vjetë në shurtim, dhe ndërkohë emri delir pas e në gazetë, apo ja? Ka dal një herë në gazetë, fjeri nuk e jetë fare në për gazeta. Okej. Okay. Fare, nuk duket fjeri në për gazeta. Okej. Okay. Atë ky është një problem vërtet për t'u adresuar. Unë falenderoj shumë zonjën që e ngritet të shqetësim dhe absolutisht e ftojmë zonjën Qato apo edhe institucionin, se jo domosdoshmërisht zonja Qato, mund të ketë edhe specialistë që ta sqarojnë problemin, të shkojnë dhe të sqarojnë një herë mirë. Tani se edhe ndryshojnë fakt dhe është bërë edhe një lëmshme ndryshimin e formularëve të aplikimit. Por njerëzit që kanë aplikuar, që kanë plotësuar dokumentacionin, mos jenë të varur nga çfarë nxjerrin gazetat, se jo gjithmonë nxjerrin ato që duhet dhe ky është një problem zonja e tha qartë Aziz se disa herë ka ardhur në Tiranë kot familja e saj sepse gazetat kanë dhënë disa lajmërime që më pas në ATP nuk rezultojnë të tilla. Kështu që shumë rëndësishme të ketë mundësinë që nëpër çdo rreth të vendit të ketë sqarime konkrete për qytetarët që kanë probleme me pronat. Tiranë, Durrës, Fier, Elbasan, ku diun me radhë çfarë janë, të ketë zyra pse jo. Më mirë të shtohen punë për këto shërbime se sa për disa gjëra tjera që po shtohen në administratë. Shumë e rëndësishme në fakt të zgjidhet ky problem i pronave se vazhdon të jetë një gangren e madhe. Presim tjetër telefonata, alo mëngjes. Alo. Okej. Okay. Me që ra dhe linja, shkojmë me njëherë në publicitet, do të rikthehemi pas pak, mos u largoni që ndroni me ne, është ora juaj, është mundësia për të komunikuar gjithmonë së bashku. Publicitet. Rikthyer përsëri bashkë miq drejt për së drejti në këtë hapësirë tërësisht rezervuar ju në dy numrat e telefonit 04-2344-720 dhe 069-670-24 pa umbur kohë presim telefonatën e radhës. Salam, mëngjes. Mirëmëngjes, Patrik. Mirëmëngjes, mirëserdhët, faleminderit. Mi qyteta nga Kosoj. Po, mirëserdhët. Nuk desha të zgjatë nga shumë, vetëm një... Po. Një sëqarim deshëm nga juve dhe nga institucioni Andeja, po. Po. Për ato pagesat e policive private deshëm. Për rritjen që u folë? Po, dha në pagesat të mi, edhe asë një shpesë, vetëm nga një një mi lekë që kishin bërëshu. Një mi lekë të vjetra? Po, 10.000 lek, më falë, se ata duhe të thoja, 10.000 lek të vjetra, po. Po, po, një tavje t'ju që edhe nësë dinësisi të... Po, pash një gjë qudishme, në fakt, sot që unë nuk e shmanga do të komentin, në shtyp thoshtë që policitë private do të angazhohen për identifikimin dhe zbulimin e si përfaqeve në mjela me kanabis sativa. Po, tani, se mirë gjithë këtë hall e problem që kanë, sigurisht për të garantuar diku paratë e bankave, diku për të siguruar institucione të rëndësishme të tjerë, me kushte kaq dramatike, po tani të përfshihen edhe në një betejë që sigurisht nuk është edhe lehtë me krimin, se krimi e mbjell ashashi, nuk e mbjell qytetari thjesht, sigurisht pa urritur rroga, duket si barë rënd për policët private, apo jo? Ata kanë, sepse në polici privat ka dhe me diplomë, që bëjnë një roje të thjeshtë, vetëm nga halën nga problemit, ka dhe pas shkollfare. Qartë, qartë. Dhe konkurencin ata e kanë këtu X-on, të marim tjetërin. Po, pra, po, normal. Shfrytëzohet nevoja për bukën e gojës, e kemi thonë me herë tjetër. A, jo është. Me gjithë të, kjo është një apel që duhet të bëjmë për ditë në fakt, sepse është një premtim... Jo, vetëm në institucioni, një serim. Po, po. Bëhet me ligin që u miratua me 78 vota. Dakor. Absolutisht. Vetëm për këtë një serim të tillë, pa le pasaj për lejtë dhe konshme, për festa, pushimet që ato janë shumë zëra në zëra. Jo, po, normalisht duhet, edhe ato duhet jenë në vëmëndje dhe kjo është një detyrë shumë rëndësishme në fakt për të mbajtur në kontrol kompanice, nëse bojnë qëfar duan me njerëzi që punojnë, atë e i bje që shteti i kalon qytetarët në dorë të zotit se... Pra në e shteti për të kontroluar këto kompani, se kompanit normalisht do duan të paguajnë sa më pak. Të falenderoj, shumë falenderoj, të përshëndes atëherë edhe njëherë, është miratuar ligji, është thënë, është premtuar, është diskutuar, kaq shumë që të rritet pagesa dhe të mos ketë paga nën 330.000 lek për punonjësit e policive private, që tani do të ushtohet edhe një detyrë e re për të angazhuar në luftën kundër sipërfaqeve të mbjella me lëndë narkotike, të zbatohet. Qytetarët marrin jo 10.000 lekë të vjetra shtesë pra ata që punojnë atje dhe të mos detyrohen t'i kthejnë për hir të zbatimit ligjit, kompanitë ja u japin rrogën 300.000 lekë dhe thonë na i kthenin 100.000 lekë se na duhen. Kto janë vjedhje, mashtrime, evazion fiskal që shteti duhet t'i verifikojë t'i ndalojë. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Mirëmëngjes. Mirëse erdhët, ju përshëndes. Faleminderit.
Nga që të të fjeri të plasë. Po, u lea pak zërin televizorit se na vjen pak si me me zhurë. Na jam të në radio në rrugë. Na, okej, okay, mirë. U të gjoj. Falem dhe. Ate, në lidhe me pradu. Po. Kemi marë tokat e gjyshit në bashkinë e Tiranës. Në, po? Në kadastra. Të viteve 27. Po? Edhe të nuk dim ku të bëjtojme dhe qatë të bëjmë. Qatë të nuk të pranojnë, qatë të nuk të pranojnë. Po, lexojmë gazetat dhe nga mashtrojnë të gjitha. Ju i keni, pra, rezultojnë të pa, se problemi është me tokat e zona, po ju thoni që janë të lira, pra, përderisa i keni gjetur identifikuar dokumentacionin, pra, ju është thyrë fizikisht, Agjencia Trajtimit Pronave ju ka trajtuar, ju a ka njohur si dosje, ju a ka kthyer si pronë? Po, na ka njohur si dosje, na ka kthyer. Po, pra, dhe ju keni marrë kompensimin, ose më sakt, ju është dhënë prona, jo se keni kompensim apo jo, prona është e lirë. Apo jo, na zëm prona nuk e kemi, e shëtasi se kemi parë, kja është e lirë, apo së është e lirë. A, dhe më thënë, nuk e keni... Shëtia zëmë, e në në. Kuptova. Dhe kam pas dhe shpinë ato, kur ka një kërë në 28. Po, pra, tani ju jeni për kompensim, apo për këthim prone, të ludem. Për kompensim në thaneve, po... Kompensim, pra, kompensim financiar apo fizik? Financiar. E, qartë. Ok, jeni në qarë dosje, qarë viti keni aplikuar për këtë dosje? Për do? Qarë viti keni aplikuar për dosje? Jo, nuk e, tani kemi mane, para pakosh. Pra, ok. Është historia e njëjtë, pra, që vazhdojnë të dalin, ju ka dalin emri nga zetë, se besoj se... Jo, nuk nga ka dalin. Ska dalin akoma. Se s'kemi, dhe duhemi në Tiranë, thamë. Po, pa, du të paraqiteni, prandaj thashë shumë rëndësishme të krijohen ca zyra nëpër rrethe, po ja që du të shkoni në Tiranë për momentin. Dhe të kërkoni informacion pra se çfarë bëhet me çështjen e pronave dhe kur është në, pra a jeni në listën e kompensimit se bëhet fjalë për rreth 7000 dosje të cilat do të kompensohen, nuk e di nëse jeni ju në këtë, prandaj duhet të paraqiteni të kërkoni informacion pra në Agjencisë Trajtimit të Pronave në Tiranë dhe të pyesni nëse jeni në sistem për të kompensuar me këtë fond apo do të prisni radhën tjetër. Ma, se kjo është më e bukur Patrik ta për të marrë lek, hapi zyra në përrethe, për të dhënë, shkon Tiranë, thonë. Qartë, pa qartë, pra ne e bëra ato apë. Si u apë aluizmi, apë si u apë këtë tjera që marrë. Qartë, qartë. Të falenderoj me gjatë, kjo është problemi, në dhe sa të na e dëgjojnë dhe të na e reflektojnë, dhe të dujeni detyruar të shkonin Tiranë, me gjatë, bëhet fjalë për një sër dosjesh të cilat tashmë janë në listë për të trajtuar, pra për të kompensuar, pra i shpronarë të cilat kompensohen. Zotëria, sigurisht duhet të interesohet pran ATP-s për të marrë vesh nëse është në këtë list apo jo, apo do të presë listën. Pra të marrë një sërim se kur do të ketë radhën e kompensimit financiar. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Mirë mëngjes, zotë i gazetarë. Mirë mëngjes, përshëndetje, mirë se erdhët. Juroj punë të marrë, bravo ju qoftë për... Faleminderit. Probleme që kanë njerëzve. Do të bëj një denoncim aty në prefektur, është bërë ajo... Po? Është shefja e këti komisionit të tyre pronëve. Prefekturën në ku? Cilën prefekturë? Tiranës? Tiranës, okay, sigurisht. Po. është bërë ajo lindita mërzatëri, është bërë e të mërshme, më nuk shkot me folë. Qfarë dhe tyre ka kjo zonja më falë, të lutëm? Ajo shefja, ajo drejtores, nuk e di që është. Për qfarë sektorit? Në që më bullok të verifikimit të pronave. Pa, e sepse du të kaloj për verifikim, po, e drejt. Tituj vetë pronsis. Unë kam një pronë aty që e kam shpinë, mrena, kam gjithë shka, e kam qënë nga 94. Po? Bërë fjallë për komunë e Kasharit, për e një dëllim, shqyqy që më dhamë si e të bëjë një shpi, bërej të për shpi, mi e bëjë kam për letra, qënë nga 94, imaginojë të shi. Shkojë të që Ajo na fut me i botërum atje, nuk e di, hik një hipotek, hik atje, hik në kësil qarot, hik prefektur, hik komun, hik a ne, hik te, është i si përfundimi mana aty. Nuk e ke, a ne poshtë më thonë që shkoj ke zyra atje, se ka dhe zyra avokatije, këta. A, qartë. Shkoj ke zyra, i thonë, paguj në i lega atje që të qizë se si qizë në botërë. Po mirë, ajo ka dëtyrë për ti mbajtur, pse, sa e ka shkelur afatin, se ka një afat që ma e ndosin, dhe po jo? Qërë afat është mërbur, unë pëthejmë letat kanë që nga 94, të pakëtën t'i kalojnë gjyqen, unë s'pëthejmë që të mboj privilegjë, absolutisht në botërë. Duhe që t'i kalojnë më vlanë gjyqë, nuk ka asë problem, ose të më kalojnë letat. Po në proces legalizimi, nuk i ke kaluar dot për shkak të këti problemi, apo?
Ore, edhe në proces, edhe me kalu proces nuk... Përse do t'i kalu proces kur ata kanë qynë nga 94 që bredhën e përzyrat e shtetit? Qartë, e kuptova. Kurse ditë se sa lek janë shpenzuar për ato dokumentën që janë bë. Po, dhe... Dhe potem nuk e di, më është bëhet mërshme më burë dhe. Nuk, unë ta dune dhe vota më lau, kjo është i kishë. Kuptova. Okay. Të falenderoj, falenderoj, sigurisht që ky është një apel i rëndësishëm fakt për këto institucionet, se nga herë prefektura ka rol të rëndësishëm dhe mund të jetë penguese decizive në procesin e, se tani zotëria ka ndërtuar në tokën e vet në atë dynim tokë që ka atje, ka ndërtuar një shtëpi që në 94 dhe vazhdon të sërollatet, se herë ja kalojnë në prefekturë, herë i bllokojnë prefekturën, në bashki, herë në tjera, tjera, në komunë, herë në institucione, në hipoteke, tjera, tjera. Jepini zgjidhje, jepini zgjidhje. Nuk është e rëndësishme të merrni para për çdo gjë. Është e rëndësishme të jepni zgjidhje se paratë vinë, edhe nëse doni të bëni para me në emër të shtetit apo të pushtetit, çrëndsi ka. Jepni zgjidhje qytetarëve, shumë e rëndësishme kjo. Ecim më tej, presim tjetër telefonatën, më mëngjes. Alo? Mëngjes. Mi mëngjes, më së erdhët. Përshëndetje. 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 Alo? Përshëndetje, Patrik. Përshëndetje, mirë se erdhët, ju dëgjoj shumë mirë. Ju urojmë për emisionin. Faleminderit. Nga Berati ju flasim. Po, me kënaqësi. Keni një mori hallesh për të folur, po... Po, ju dëgjoj. Po, në këtë vend ne nuk bëhemi dot me, në këtë vend nuk bëhemi dot me. Se? Po, në atë gjitha ande shëstruar mjerimi dhe skamja të mamë si në kone mi gjeni, konkretisht, çfarë? Tani kemi shumë, si të thash, po unë po marr një aspektin tim. Kam një vit që kam hapur dosin për në agjensinë e trajtimit të pronarëve. Po. Dhe duke ngatruar tani doli që dosja do të shkëto, po dua këto materiale, këto materiale. Kur ish ministri Ylli Manjani, po. Sa që me dy letra tha do bëhen, tha do merret kompensim, do kthehet ta pronova te ish pronari tha. Absolutisht. Publikisht u tha, madje u diskutua edhe për një marrëveshje të mundshme që të zgjidhej këtë problem. Kurse tani ai sot duhet një mal me letra thotë. Do bësh këtë dhe duke vajtur në Tiranë, siç e thanë ta zotrin më përpara. Po. Të lëm ditët, të presim kanë një ditë mërkur. Të vesh të paraqitesh atje dhe atje bëhet tamam si pazar. Po. Pra, çdo mërkur. Nuk ne do të me asnjë sqarim as dhe ata juristat që kanë lënë atje mithët e të hapin në zyra në për hipotekat e rrethëve të apo siç e thaf dhe juve më para. Po, ka institucione, ka institucione. Do t'i afrohet qytetarit. Atëherë, ne sigurisht këtë ide që tham, absolutisht unë falenderoj shumë që na rizollët dhe ju në vëmendje. Këtë ide që tham, ne do t'ja themi edhe institucionalisht. Ai mbajti dosjen tim një vit pa nxjerr, tani sot mbas zarrit që merri sot brenda muaj ta plotësosh me të tëra dokumentat sot. Po pra, se kam ndryshuar përsëri. Që dosja sot nduhet sot. Qartë. Okej. E kuptova shumë drejt, sepse ka ndryshuar përsëri pra procedura, ka ndryshuar përsëri procedura e aplikimit, formulari i aplikimit dhe ka krijuar probleme. Sa e ndërroi ministrat edhe ato VKM-të aty lëmshës aty bëhet kjo? Çfarë, e kuptova shumë drejt, absolutisht këtë doja të thoja, pra që nuk ka pse bëhet gjithnjë më shumë çdo një muaj ndryshojnë formularet, kjo krijon probleme për njerëzit, sigurisht edhe për institucionin, se nuk është e mirë as për institucionin krijohet ajo rradhë çdo të mërkurë aty me njerëz që vinë nga çdo çep i Shqipërisë. Atje bëhet tamam si pazar, siç e thoshte pazari Roskovec, një me kopa, tani janë vetë tëra pazarë kështu. Tani pazar po bëhet gjithçka. Okej. Të falenderoj, faleminderit. Atëherë kërkesa institucionale që do t'ia bëjmë sigurisht, nëse na dëgjon, do na më kupton dikush nga institucioni i Agjencisë Trajtimit Pronave, shikojnë mundësinë që t'ju shkojnë pak më afër qytetarëve. Mos lënë çdo të mërkur njerëzit që vinë, se edhe ky ndryshimi i shpeshtë i formularëve, se par dje e lexuam në gazeta që thoshte ndryshon përsëri formulari, kanë një muaj kohë afat, siç tha edhe zotëria, për të ribërë edhe njëherë aplikimin. Po tani letra duket sikur janë thjeshta për të bërë, por nuk është dashje thjesht. Do kohë, humbasi njerëzit punën, humbasin gjithë elementet e tyre të përditshmërisë për të bërë këtë dosje. Dakord, për pronën po bëhet, po her pas here e kanë bërë këtë gjë dhe kjo nuk është në të mirë fare as të ekonomisë të tyre, por as të institucioneve. Presim tjetër telefonatën, më mëngjes. Alo, më mëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes, faleminderit. Nga ish komuna Gur, bashkia Rrethit, Mat. Po, nga Gura e Matit, Gura e njohur e Matit, patjetër. Bravo, bravo, Patrik.
kemi kontaktuar edhe një herë tjetër bashkë, kemi një rrugë. Pra kemi shumë shumë problem, ka 27 vite që ne nuk kemi as rrugë, as sinjal, edhe më të vogël, domethënë mbahet peng nga disa persona, nuk e di a ka shtet tu, a ka ashtu. Po pse mbahet peng? Si e majnë disa persona? Për çfarë arsye? Po nuk na japin asnjë lloj drejtë me kalu, ne nuk kemi, s'kemi as ku, kemi njerëz që s'mund, nuk e di se çfarë ne kërkojmë. Gjon ma shumë, do më thonë. Është bllokuar, çfarë ka ndodhur rrugës? E kam kthyer pronë tyren, pra. Nëse e kuptova drejt. Po, bravo. Po, a e keni denoncuar në bashkia, në institucionet e tjera, se tani rruga, me sa di unë, asiloj ligjin, asiloj edhe në kanun, dikur, që mëse me që po flasim për ligjet e vjetra, nuk ka që, është e shenjtëruar me kanun që rruga nuk i zihet as hasmit, apo jo? Drejt, bravo, Patrik. Ne kemi kontaktuar edhe një herë tjetër bashkë, dhe më thonë, nuk e di, është e mundur me na dërgu një gazetar të Ora News, ambulohet kjo. Po, pa tjetër. Atëherë, sigurisht të adresoj, ndoshta nuk e di nëse ka qenë në komunikimet nëse kemi komunikuar bashkë edhe për tej programit, por gjithsesi, pra, bëhet fjalë për rrugën edhe një herë, për cilën rrugë bëhet fjalë, që t'i adresojmë drejt gazetarit tonë në Burrel? Është një rrugë këtu në komunën, në ish komunën Gurë. Po, cilën zonë, cilën fshat? Në fshatin Rril, domethënë. Në fshatin Rril, okay. Po. Dakor. Nuk e di se si jetohet, shumë ne paguim taksa, paguim çdo gjë, domethënë më ashtu. Ne kemi njerëz të shëmuar, kemi domethënë nuk e di. Paguajm taks rrugë për rrugët që nuk i kemi për të kaluar, qartë. Absolutisht e dhimbshme, po absolutisht. Por se mos kemi edhe ne një rrugë më ashtu, domethënë. Dakor. Nuk e di se çfarë dash shteti është, çfarë shteti kur ne paguim. Dhe gjo, sa mirë në najman taksët, në najmorin e ashtunë, ne nuk kemi një rrugë, dhe më thënë, ku ashtunë, dhe më thënë, nuk e di. Qartë. Atëherë, bashkisë Burrelit, matit tani, unë i bëj apel, bashkisë Klos, okej, më mirë, bashkisë Klos i bëj apel absolutisht publik tani, edhe falenderoj shumë zotrinë për telefonatën, që e ka dëtyrim ligjor, tja paktën për t'ju garantuar njerëzve rrugë kalimi. Ta gjenë si do në zidhen, në base nuk duhen t'ja prekin atyre përnarve që i ka dalë rruga, po t'hapin rrugët, kaloj njerëzit. Paguajnë taks për gjelbrim, paguajnë taks për drita rrugë, panoret në këto zona, ku do, nuk e kam vetëm në këtë rast, dhe nuk kanë rrugës zotrinjët apo familjet në Rril të Gurës, në matë, absolutisht në Klos, pra në bashkinë Klos. Falenderoj shumë zotrinjë, kështu që absolutisht duhet nërhyrë në këtë situatë, bashkia e Klosit, ndoshta në gjanë si bashkje e vogël, po mund t'i menagjoj më mirë, një bashkje e vogël i menagjon më mirë punët e veta, kështu që është rëndësishme të nërhy. Prezentet e telefonat, alo mëngjes. Alo mëngjes, Patrik. Përshëndetje, zonjë. Bëj një pyetje. Po. A mund të kthehet një pronë, ke kompensimi pronave pa vendim dhe pa artë, pa skicë? Me regull jo, me ligjë jo. Po ja kështu që këto pëbelojna me këto dhe si kanë as vendimet, as artat, as certifikatat e vjetra. Për i kanë me letra Alvaxhiu, me pislisha. E para, e dyta, që do bëhet para në të njëshit, se neve në kone e veri, se lente të vende kush i tullë, jo se sot që bëhet dy kaqë e qonë gjash kaqë. A do marit në i vendim për këto? Jo, vendimi është marë, puna është edhe njëherë ato strukturat e shkreta që s'po ngrendot për t'i kryuar infrastrukturën e dur procesit, se do një proces veç mas procesit legalizimeve, pra në pranë zyrave të Aluiznit do t'jen disa zyra tjera, ose struktura tjera, cila do të kryen verifikimin, matjen, etjetjer, ato në redhin e pagjes. Po mirë, po. Po të dalja e së një laqatë në dhe të qërë këtë popull që bëbua në kësho. Mirë pra, ja bom edhe publike, sigurisht dhe absolutisht është rëndësishme, ka dalë herë pas herë, në fakt ka sjaruar, po problemi është se gjithmonë kjo sjarim bëhet në përmjet medias dhe nuk e di se ka edhe një përgjithësit medias të se sa e kuptojnë se kam përshtypjen se media nuk e kuptojnë fort mirë këtë proces dhe pastaj bëhen sjarime për sjarime që nuk janë shumë të vlefshme për qytetarët. Është shumë rëndësishme në fakt që Agjencia Trajtimit Pronave të marrë kontakt me qytetarët drejtpërdrejtë. Prandaj thashë shumë rëndësishme
krijojnë disa zyra, sa do modeste të vogla të jenë në përrethe, që qytetarët marrin sqarimet e duhura direkt nga zyrat e jo nga listat e gazetave që bëhen në shumicën e rasteve për të mbushur ato faqet e shkreta që u mbetën bosh. Po pra, se u shkrim duble gazeta e para dhe shkojmë ne dhe asnjë sa prit, edhe asnjë sa kthej përgjigje. Qartë, qartë. Okej, okay, ne ja bëm. Kur sa një burr çfarë, na të lojnë orë me sigla. Ti ke qesh. Pa të lojnë singla. Orti minorti, marrëma me të keqe nona? Se po këthejemi sot në nostalgjit lojrave. Po po, për nuk e unë kurizin ma të bëhet i typi tjetë i si për si do qefi. Qartë, qartë. Mirë, atëherë, edhe një herë pra, një njëti apel që bëmë dhe pak më herë, që shumë rëndësishme, e para një herë qytetarët me pronat po vuajnë dy fenomene, dy probleme. E para një herë këtë publikimin e paqartë listave, herë dalin lista në gazeta e tjerë tjerë. Sqarojeni, shkreni institucionet, sigurisht shpërndajeni pak përgjësinë, jo vetëm gjithçka në Tiranë, se njerëzit nuk mund vinë nga Saranda për gjithu pronat në Tiranë, çdo ditë, çdo të mërkurë, apo çdo herë se ka ndryshojnë edhe. Dhe mos i ndryshoni shumë ato formularet, sepse sa herë ndryshohen, krijojnë probleme për qytetarët. Tani, është një histori që vazhdon e përsëritet. Ndryshon formulari, keni afat një muaj. Ndryshon procedura, keni afat një muaj. Për çdo gjë ndryshojnë, ndryshojnë, ndryshojnë. Shumë e thjesht, mendoni mirë kur i bëni atë dhe mos i ndryshoni për ditë. Është logjike kjo gjë. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Përshëndetje, mëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Faleminderit. Një herë për emisionin. Faleminderit. Dhe ratë dytë, tut flas nga dy fjalë për të qeshin e ditë, dhe mos politike, sepse mund të thoi dikush një qytetari thjesht ose i fshatari thjesht që puna njene që shka që do politika, po merë me hartë të tuat. Jo, kur politika na ka marë peng gjitha gjërat, pëse mos ta diskutojme, ta zidhim, se jo? Gjitha shkojnë, nuk kam zidhë të dvogle tonat, ose të shumë të rëndësishme të poplit nuk kam zidhje. Në është për tajë kështë të shkizë dhe sa vite e demokrati, ku forësat kryesore politike që e vëheqin venin tonë, nuk njëgjën institucion të dialogu, të besimit, mirë besimit një janë ndaj njëna tjetërës, për zhvillimin e reformave për të naqohër drejt zhvillimit ekonomik, dhe zhvillimit demokratik dhe drejt bashkimit me Europën, me bashkimin Europian. Kuptoj. Dhe këto vetëm ngrihen për interesat e tyre, duke ose zgjatur shumë, por të kujtojmë 2011-ën kur ish qeveria sotshme ish në opozitë, u ngrihen në Çadër. Më bën dhe kjo mod, kjo puna Çadër, tashi. Në të mos të vend një zonë zi, edhe në të edhe këtë në Balkan edhe në Europë. Mamë, duke që i të qadër në vend të liderët e i që vinë në gjithë partijisë, e nga e për të fërqohar vetën e tyre ndaj antarët partijisë tyre, se kanë frikë se po në ma gjithë dhe hikë dhe po hikë apo do një kërë minister dhe i më desu u banami. Edhe unë me gjithë dëshirën e mirë si një qytetari si jeshtë i besirë e politikës, të ullën dialog, të diskutojnë më të njërën, të vend ligjët më të njërët e më të rrepët në ndaj zgjedhjeve, qytetari shqiptar ka drejt të votoj dhe jo vot, shkuaj aty ku të votoj aj, dhe këtë i demokracia. Pa tjetër, kjo shumë rëndësishme. Dhe një zhvillimi, dhe të votoj një reformë, për të maruar këtë reformë në drejtësi, unë mendoj që do të fitoj ajo parti, do të fitoj ajo forës politike që në shtetë reformën drejtësi i përmenimin tem. Sepse atë popullë edhe në 2013 nga votu për këtë drejtësi, jo se ne kemi probleme me drejtësi, dhe shpedojnë në tjeshtë, se në kemi asë probleme me drejtësi. Në do të shofim me gjithë shpirt, në kja oni kuj bugun, për ata që nga kanë marrë tenë të njëzës e sa vite, dhe kanë një pasurin kolesale të ta logoriqme, ato dhe shkojnë atje e që sot këvend, që sot media, që sot populli, që sot... Dhe kjo vjen në përmjet absolutisht ati apeli që thatë ju për dialog dhe dialogu është baza e çdo të mire, sigurisht... Baza e dhëtë mire, dialogu dhe mirë kuptimi, mirë besimi, në bështë një atje dhe të zha. Dhe shqiptar, jemi vlezë, jemi
Në gjithë njerëzit në mëngjes ndaj standarde ndërpoje gjithë mëngjesin. Absolutisht, absolutisht jemi shumë pak për të na futur në përçarje me njëri tjetrin thjesht për interesa politike. Për interesa politike e karrikës. Falenderoj shumë. Falenderoj shumë për misionin. Faleminderit shumë. Ju përshëndes, uroj ditë mbar. Faleminderit. Është absolutisht shumë rëndësishme për të pasur në vëmendje këto që janë baza e një demokracie dhe demokracia ndërtohet në bazën e mirëbesimit, mirëkuptimit dhe garantimit. Dhe kjo bëhet nëpërmjet dialogut. Do të shkojmë në publicitet në këtë momente, që gjithmonë duke qëndruar në ora juaj edhe deri në orën 8:40 minuta, kështu që mos u largoni, qëndroni me ne, kemi plot kohë në dispozicion. Jemi sërish të drejtë për së drejti, ora 8:01 minutë, do të jemi rreth 40 minuta së bashku, 39 sigurisht bashkë me publicitetin. Do të presim telefonata tjera në dy numrat e telefonit 04-2344-720 dhe 069-670-24. Pa më kohë presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Alo. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes, faleminderit. Jam një qytetar nga Lushnja. Po. Urime për emisione. Faleminderit, zotri. Dhe doja të sugjeroj e bëj një kompliment, jemi gazetar shëmbullor rrallë parë, dhe e falë kulturës të. Faleminderit shumë. Kisha një problem, kam bërë shtesa që në 2004 e kam legalizuar një ipotekë në Kerete, dhe nuk mund të kraloja një legalizime, sepse dosje ishte në sekretarit bashkisë. Edhe nuk blim do të tokën. Përse mu kam një problem familjar, du të shes nuk ishe do të sepse është toka e përber. Pra, më falë, se nëse e kuptova drejt. Pra, objekti dhe shtesa që keni bërë, ju është legalizuar, e keni me ipoteke me gjitha, po dhe me kërete. Po trualin ku është nërtuar, nuk e... Është tokë shtetë? Apo... Po, shtetë. Qashtë. Po, çfarë ju kanë thënë për bashkia, pse mandosin, se thate mban bashkia, pse për çfarë syje? Sepse në bazë të ligjit të... E kam të ipotekuar edhe me certifikat, po është certifikat e bardhë. Edhe shpinë e kam në njësi, e kam thyrë në njësi. Kuptova. Atëherë, me sa kuptoj unë, sikisht ka një, ose në pak në bazë të ligjit, ju lindë drejta ta... legalizoni edhe truallin, pra, nuk e di, ju e keni blera, si e keni marë truallin fillim nga shteti? Në përdorim? Jo, me lehet bashkisë dhe kërëtes, kur bërë ndërtesën... Jo, them, për truallin... Ka qenë lulishtë para shpisë. Po, dhe nuk keni paguar, pra, nuk e keni blerë. E keni marë në përdorim? Po, në përdorim, pa tjetën. Po, mirë, nëse, pra, me sa di unë, po të kishit në basë ligjit, duhet të aplikoni që ta legalizoni edhe truallin dhe të meni, sigurisht, certifikatin edhe të pronësisë dhe për truallin. E keni bërë këtë proces? Po, kam vajtër e në Tiranë të këto zyret e këtimit pronës, po ne s'kemi lidhje, unë si qytetar s'kam lidhje me këto. Jo, s'ka lidhje me këtimin e kompensimin e pronës, për derisa është tokë shtetë, truajet e para, pra, shtetërore, privatizohen, pra legalizohen më sakt, për e përdojë termin si që është përdojë për shpin, legalizohen dhe ju jepet e drejta me i pages, dhe paguani për truallin, nëse s'keni paguar, dhe paguani leket dhe meni truallin. Duhet të aplikoni, nuk e ditani pra në Luiznit duhet shkoni të interesoheni, pra në zyres a Luiznit në firë, dhe thate dhe në bashki, sikur që dhe bashki është një për në këtë rast është në pjesë palë, sepse është pronë e bashkis, besoj, duke qenë se ka qenë lulishte. Po, kështu thonë, po, kur vetët e bashkia janë Tiranë, thonë. Ju në falemëri se ju mora vetëm për këtëne se kemi një ori për këtë kompensimin e këthimi pronave dhe... Jo, besoj se ka problem, nuk ka lidhje e këthimi dhe kompensimi pronave, se për desa është tokë shtetërore, nuk besoj se ka lidhje fare, se nuk i këthet, as nuk i kompensot kujt. Ajo pronë dhe ju thjesht duhe keni punën me bashkin dhe me Aluiznin, i dashur zotrin. Me gjitha the, për merak, do të verifikojmë si qështë, që farë bëhet në tila raste dhe të mundohemi të isjarojmë edhe të qytetarit. Patrik, do të bëjmë një kompliment fundit, jeni gazetar që më lërë të kishe Shqipëria e vjetë sotë si puna jote. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Absolutisht më bëni të ndjemi shumë bëshli kur marë këto vlerësime. Falemderit, gjithësi.
Eci më tej presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes, zoti Patrik. Mirëserat, faleminderit. Kërkoj falje, jemi gjithë dhe je. Dhe faleminderit që një mundësit se në vëndë dy fjallë. Po një gjënë televizore, gazeta që thoni u mjerë se këto reklama, së ditë e ente, hila, neje, këtë këtë këneje, mdaj këtë bërët nëmje, këtë adionë, prala, historira. Ta një du me thonë këte, nga ta fillojme, nga ta marëm, qatë leme, qatë cena për para, burrëve. E konkretisht, njërë, burrëve, sot, 27 vjetë, ja pam hajën këtyne. Këtyne, ma mi dhe kishe preferu një me 4 komë, se sa këto me 2 komë. Po sot është dita ende. Një di, pse nuk vëni sot atje numër dhe regjie ndarëgët, edhe ose njërës niftoni, që janë të papunë, të pastre, të pregdisu. Ore, këto 4 vjetë që në dhanë, unë janë papunë pa gjotë, do të vëtëre akoma për këto onë, për kolarë dhe këtune që kanë fillu duke varë këto dhe një një. Prandaj është shumë rëndësishme edhe ky komunikim që bëjmë. Jo, do të lutem shumë. Jo, do ta shpjegoj pak, se nuk është se do ta kesh kohën e duhur për të folur, nuk po ja u marr kohën. Po dëgjoj pak. Prandaj un jam impenjuar ka shumë se absolutisht në komunikimin me qytetarëve them bollmo me politikë, jo në kuptimin mos merremi me politikën dhe ti themi çfarë duhet të themi politikës, por që të jenë qytetarë që të flasin dhe t'ja imponojmë ne politikës, jo politika, se edhe në këtë formë që po bën, pra duke dal media më media, duke bërë takime më takime, duke debatuar në distancë, etj, etj, çfarë bëjnë? Na lënë ne pa folur dhe janë gjithmonë ata protagonistë. Dhe hallet e problemet tona, siç thatë ju, mbeten varur si kollaret, apo jo? Pikisht për këtë du me thonë, më falë dhe je, ne shpjegone, për finalizimin nuk e bëjmë. Ora sot këtu, ti do vish, po, do ketë lidhje direkt me popullin, ose të jetë popullin me në fëtu, aty në salë, e ti dhe në vanati këto letët, e që u dita një më qohë atje më tonë. Se më një dhe kishe preferu një qenë, ose një gjo me 4 komë, që është me besnik, se sa këto qenë me 2 komë. Absolutisht, kjo do t'ishte gazetaria reale. Keni plotësisht të drejtë. E për të bojën ju, këtë për të bojën ju, dhe ju në politikanët. Keni shumë të drejtë. Keni shumë të drejtë, dhe unë sigurisht duhet të sfiduar se politikanët nuk pranojnë kollaj ta bëjnë këtë gjë, megjithatë, duhet filloj të imponohet kjo kulturë e debatit, patjetër. Po kjo po duhet bë, ose atë se një gjë tjetër kokë falë, unë zot rasion, nuk jam atë, po më marr kjo drejtoresha e informacionit ose që bën gjithë me fat programin. Mos e shëh anë nga skapaj ose anë nga jote në vend tjetër që na i mëron to edhe na i lanë në pismikun atë. Ja, s'ka lidhje. Nuk ka lidhje kjo. Jo, e kam fjalën tu, lutem që të mos. Patrik, do të lutem, më fal. Kërkoj falje. Me të gjitha respekt për punën e gjithë të hadhe që i përgjigjesh po bëti je fort. Ka një gjë je fort. Ja, kompliment. Po tu më thon këtë, më fal. Pse nuk shkohet mjaft me teoria, me lafologjia, me bashaleta, me gjëna? Keni të drejtë, pra, unë ju thash plotësisht. Kjo është kushti, do vish të dizë. Po, absolutisht. Do të fillojmë, edhe ju keni të drejtë. Nuk do të jemi ne të kemi frikë se apo na vjen politikani se nuk përballet dot me qytetarin apo jo dhe na dështon emisionin. Jo, duhet sakrifikojmë sigurisht shumë pak nga imazhi publik për t'i ardhur edhe për t'i shërbyer qytetarit dhe politikanët në këtë vend duhet fillojnë të mësohen. Ndaç qeveria, ndaç opozita, ndaç kushdo, vjen përballet me qytetarin në zotëri dhe të jetë direkt presidenti. Mos të jemi vetëm pjesë. Çat. E kuptoj pra, e kuptoj. Do t'i nxjerrin fonë e zi, do t'i nxjerrin e komë, durës vetëm beton hu vëngjel dako, vëngjushi. Vetëm pislikut dhe në durës gjithë anë, pislik, plena, kanam durës në anës, bujo një serë, pa ma nuk kalon do t'në për të tua, që qytetit të ushtikë është kjo më jo. Dakor. Që qytetit të ushtikë është kjo më jo. Absolutisht, atër, unë bashkohem, unë jam gazetarë dhe po bashkohem me thirin tuaj dhe me idejn tuaj, pa emër. Qartë. Falenderoj shumë, absolutisht është një sfidë interesante. Kjo do të ishte një sfidë për politikanët, se nuk besoj se gazetarët janë kundër ta bëjnë të gjë, por kanë qenë politikanët vazhdimisht kundër për të përballur qofshin edhe në debatet televizive me qytetarët, edhe për të ballafaquar sigurisht premtimet e tyre me realitetin në cilin përballen qytetarët, por sigurisht ndoshta ka ardhur koha që gazetarët jenë ata që imponojnë programet e jo politikanët programet e tyre. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëserë dhe të tri. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. O, të tri. Po?
jemi gazetari shumë i nderuar, shumë i respektuar. Faleminderit. Ja, flas nga Lushnja. Po. Tani neve jemi në fshatin që rrezi vjetër që edhe një herë, fshati? Qeret i vjetër? Qeret i vjetër, po. Jemi qeret i vjetër. Po, po, e kuptova. Po. Jemi 3 km nga Lushnja, nga qyteti Lushnja. Po. Dhe vi të shikosin në tunë qeret i vjetër, merën qeret vetëm në shpërjetën, me qepën, me gjitha qeret, rrugë nuk kemi fare, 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 fare. Rrugë, kemi 27 drumë ati... Pra, për 3 km ju nuk arrini do të nxjini produktet të prodhuara në tokën tuaj, në fermat tuaja, nuk arrini do të nxjini në treg, sepse nuk ka 3 km rrugë, nëse e kuptova drejt, apo jo? Po. Dhe thatë që përdorni qerë. Dhe thatë që përdorni qerë. Nga asfalti kryesor, disa jemi 8 km pas rrugës, nga asfalti kryesor. Kuptova. Po, më thatë se përdojnë edhe qeret, akoma me qere nuk kam mundësi të vi makina... Pra ndaj, ade shikoni e Patrike, shikoni e vetë për kuritet, jo për ne gje, nesë me shtatë në politikat me gje. Jo, jo, shumë rëndësishme në fakti, jo vetëm për ta parë, por për të reguar, sigurisht se bëhet fjalë për një zonë cila sigurisht synon të jetojë, të mbahet me produktet bujësore. Falenderoj shumë për telefonatën dhe sigurisht që ky është një apel për institucionet, për bashkinë, për të gjitha institucionet e vend. 3 kilometra banorët e qeretit vjetër, pra fshat i cili ka goxha prodhimtari që merren me këtë jetojnë. Nuk kanë asgjë tjetër për të jetuar, nuk kanë mundësi tjetër, jetojnë pra. Zotëria përmendi qerret. E kuptoni që jemi akoma në kohën e qerreve, të cilat sigurisht besoj se duhet jo se është një problem, se mirë është edhe me qerret se janë pa ndonjë nuk duan naftë e tjerë, por zotëria thotë se përdorin qerret se nuk kanë rrugë dhe qerret janë më kollaj për të kaluar në ato rrugët me gropa pa gropa ku makina nuk hyn kollaj. Kështu që shumë e rëndësishme kjo. Faleminderit, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Më fal. Nuk dua të di falë që ka të nërizotëria, po unë kam problemin tim. Kam futur që në 2008-ën, në zyrën e kthimit të pronave, kur ka qënë në Korçë, se rrejtën e pogradecit e mbulon të Korça, po? E kemi futur, në pasaj kaluan në Tiranë, po dosja ka qënë në 2008-ën. Është me dosja, kemi vreshtat, kemi dy vresha, kemi dhe 12.600 gërshenja. Për kompensim fizik apo financiar, zonjë? Jo, neve duam të na kthehet prona sepse janë të lira. Po, janë të lira. Po, biles unë më ndihmoni pak me vëmendje. Unë në 2015 i kam bërë një kërkesë zyrës së kthimit pronave AKKP-s të Tiranës dhe nuk kam kthyer përgjigje. Dosja është numër 284 dhe jam më sigur se dy vreshtat edhe gështenjat janë të lira, ne duam të na kthehen. Ku do na kthehen? Përse nuk mbahet e radha? Jam futur që në vitin 2008. Aktualisht pronën në fjalë, zonjë, më të nësë më gjërë. Aktualisht prona, qëfar destinacioni ka? Kush e mbanë? Kush e punonë? Jo, i që janë të lira. Janë londjerë, pra, nuk i punon njëri. Janë dy vreshta, jo. Janë dy vreshta, një është në Kala, edhe një është në rrugën e Goricës, edhe tjetë gështejat janë në një selishtë që i thonë. Po, e dire selishtë. Në një janë të verifikuara, i kemi në pronarët, por nuk në janë këtyret. Dosja është numër 284. Dosja është e plotësuar, e keni plotësuar dosjen me gjitha ato çfarë ka kërkuar? Jam interesuar, edhe këtë dosje e ka më duke se rrethin e Pogradecit, e ka një arben taraku në zyrën e timit pronave, edhe zonjë tha, dosja juaj është 284, po kur do të shqyrtohet tash, çfarë bëhet? 8 vjet. Qartë. Më falni. E kuptova. Tash, do t'ju them edhe për një pronë tjetër. Po. Ndërsa këtë e kam në zonën e Tiranës. Po. Në 2012-ën që ku ka qenë avenir Peka, edhe këtë e kemi futur nga gjyshi im që është i persekutuar nga babai i persekutuar politik. Po. Kemi bërë dosjen edhe në 2012-ën i kam bërë dhe avenir Pekës drejtorit i ishtë AKKP. Po, po. Edhe më këtër u përgjigje. Dhe thot dosja me numër 496 të është në arshivë,
sigurisht u ndërua qeveria, u ndërua dhe drejtori, dhe zonjës Soni Laqato, po? I kam bërë prap një kërkes, edhe kam këtu në dorë kërkesën dhe thotë, dosja me numër 496, që është futur në datë 9.12.2018, është e dosjes shqyqyrim bështil tëtë, është në arshive për shqyrtim. Pra, më falë, kur do shqyrtojnë okay. këto dosje? Se dojë të vrapojmë neve. Qart, qart. Po të këtë ndo një regullë, do vitë, zdo vitë, që kjo res ka këto shqyrtime. Pra ndaj e shumë e nësishme të sektorizohet pak kjo qeshtje dhe mosket për qëndrim vetëm në një zyrë në Tiranë dhe keni plëcisht të vetë. Mi po kjo është gabim i bëri që bëri qart. Berisha, që pambaruar akoma qështjën e pronave, i pëmblovi të gjitha i qojnë në Tiranë, ne së pambaroni ndonë në përreses dhe në përkomuna dhe në përbashkit, jo të mbaron okay. tashi Ate. Për Tiranë. Prende ju lutem shumë, të dy dosje, ju alejuve, zoti Ora News, dosin 496 të shqyqyrim i ftirë dhe 284 të pogradecit, besoj se ishë nuk, okay. ju lutem tjetër, me dhe duan përgjigje. Dakor. Ju lutem. Falemderit, zonjë, atër... Dakor. Me këto dosje, të mos flenë gjumë dhe parlamenti, që bëjë dhe një qishu, dhe ata deputetët të shojnë halët e popullit, dhe jo të ziren me njëri tjetëni, se ne njojmë se kush janë. Qarë, qarë. Të dojë të zgjidhë problemet. Oke. Okay. Të falenderoj, falenderoj shumë zonjë, absolutisht janë dy çështje në fakt të ndara, por në rastin e parë që zonja thotë dhe unë e falenderoj shumë, kur bëhet fjalë për tokat e lira, pra pronat e lira, të cilat kërkojnë të njëjtë të drejta e pronësisë, pra kthimi i pronës, në këtë rast është kthim prone, pra atë unë sigurisht janë procedura më thjeshta besoj, nuk e di pse është zvarritur kaq shumë në rastin fjalë, përderisa zonja thotë toka është e pa zënë, është e pa investuar etj etj dhe sigurisht ka vetëm kthim fizik të pronës. Po vuajmë për kthim fizik sepse nuk ka hapësira të lira në këtë vend sepse gjithçka është zënë. E pas viti e kemi zënë çdo cop tokë. Në këtë rast ka shpëtuar dhe sigurisht agjencia e trajtimit të pronave ka më thjesht ta trajtoi dosjen. Meja atë është kjo historia e ndryshimit të procedurave, jo ndryshon formulari, jo ndryshon kjo dhe zvarriten proceset. Presim tjetër telefonatën, mëngjes. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhat zotri. Urime për emisionin. Faleminderit. Pra pak. Faleminderit shumë. Diçka për arsimin dora të thojë lutem. Patjetër. Jam një qytetar nga shtresa Delcit. Po. Dhe kemi hyrë portal Vajza në mirë, më ka hyrë portal në 2015, dhe ashe ka një renditje e nëmëtë në list, në gjuhë ujë anglisë. Imsuzve, pra, portalin e imsuzve, apo jo? Shatrat e Delcit, shkojnë po njërës që jenë që jenë të renditur 35, 36 dhe ato shkojnë punë. Të një kjo është drejtë, si pas portalit, ka një renditje, një këllë, du të shkojnë nanti pa 35, 36. Kështë besojmë dhe një. Pas pa tjetër, e keni denoncuar, keni drejtorinë arsimore, apo në Ministrinë Arsimit, se sigurisht të rastet duhet denoncuar, se nëse shkoj unë i 35 dhe vajza juaj e nënta nuk ka gjetur akoma një hapësirë për të punuar, dhe pse ka vendet lire, si shtatë ju. Pikrisht të dohet të duhet të bëjmë pak më transparente. Më transparente renditim, këtë dërgëmë me emën, me mbjemën, me numër pikës. Okay. Ose në që ose do të vejemën, mbjemën, dhe një barkotë, si pas barkotit ka kaq pikë këtë votin në filan fshatë, filan shkohë. E qartë. Atër shumë rëndësishme... Përshem dhe gadish ka votin njëma dhe 36 në listë. Okay. Atër e bëhet fjalë për në Belshë, dakord. Po, po. Atër, po ja bëj drejt për zdrejti Ministrisë Arsimit, që e ka mbrojtur dhe e ka promovuar shumë portalin, dhe sigurisht të zgjohë mirë që bën me transparencë. Faleminderit zotëris. Faleminderit ju, por, atëherë ti verifikojnë se ja çfarë ndodh, dhe ky është një denoncim publik që e bën zotëria, pra i nënti në listë, pra vajza e nënta, ka mbaruar shkollën, ka aplikuar sipas gjitha rregullave të tjera, ka kaluar atë testimin, provimin e famshëm etj etj, e nënta nuk ka gjetur ende në një fshat, në një fshat të Belçit, jo direkt në Belç, ndërkohë që i 35-ti, që është një 20 kusur vende më larg, pra e keni në punë, ndërkohë që vajza vazhdon të pres portalin. Kështu që shumë e rëndësishme Ministria e Arsimit të bëjë këto verifikime. Ndoshta në Tiranë nuk i ndeshin këto probleme, por në rreth çfarë nuk bëhet për një vend punë mësues. Kështu që shumë e rëndësishme të verifikohen gjitha këto raste. Presim tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes, zoti Patrik. Mirëmëngjes, zonj. Ju lutem, unë kisha një problem për një njëri të timin që po? Ashtë
Po, ju dhe gjej. Po, qëfar problemi ka? Ashtë në pritë të njëri që po fletë, ka një njëri të vetin, ka një njëri të vetin invalid. Po. Dhe ka në vite që ja lajnë paja dhane këtë invaliditetin, në dite 6 mujë. Po pse? Dhe më 6 mujë që japin invaliditetin, po gjilof më ke zoti, ju lutëm, në qoftë sa njëri, ashtë në një zhenje që ka një smunje të keshe, e për rrë 6 mujë, pa marë lekun që i takon për invalid, po, që ka punu 27 vjetë në shtetë. Më falë, po nuk e merë regullisht, pra, sa herë ja kanë naluar nga 6 muaj? Se nuk... Ka në mujë që një në arekni, ka 3 mujë si vjetë që nuk më kanë dhanë. Po pse? Me qëfar arsye? Se ka një arsye, pse nxjerrin? Kurse 2 vitet e tjera, ka 6 mujë, mas 6 mujë shma japin invaliditetin. Këto probleme janë probleme i din ato. Po mos, më falë zonjë, se përderi sa ati nuk ja kanë hequr drejtën e kempit, dhe e merë, pra, me ligjë, mos i merë dikush tjetër, mos i amban dikush lekët, zonjë. Po, na falë për këtë problemi i din këto, sepse kur shkik e nëmë Tereza në Tiranë, po? Atë më thonë, ashtë invalid i plotë. Po, pra, dhe jo, po, edhe fakti... Edhe fakti... Rrëtët nuk i di se si ta të thimë. Më falë, edhe fakti që e merë në i herë, pra, në një vit e merë nga 2-3 muaj, do thotë se ai e ka të miratuar kempin, pra e ka të miratuar pensionin e invaliditetit. Po, më ka i shtetë e liri, po. Më fal, në çfarë, nga cila bashki, nga cili rreth merrni zonjë? E merr unë këtë vak do më ta thon mas 5-6 ditë pas do të marr, se nuk duhet ta nxjerr tani, se nga cili rreth. Okej, okay, dakord. Por unë kam një dyshim. Shumë gjinaf që ti njëri që është pa punu 27 vjetë pra, edhe nuk i jepet jetet ma 6 mujsh. Ekoj, oke, okay, dakord. Mua më duket se ka një gjë që nuk shkon këtu, nuk e di, ju verifikoni, më na merrni pas 5-6 ditësh kur ta keni mundësinë. Po, gjë që nuk shkon është e dinë ato, nuk di gjë. Ne pra, por përderisa nuk dëshironi ta thoni rrefin, sepse me besën me besimin. Ti plot edhe japim gjithë invaliditeti, tani më nën për një vend grupin e Dupin e plot, po nuk e japin, në japin pak gjysë për gjysën, mas i shkri 6 mujë. E kuptova, pra janë dy probleme, e para je nuk e merë, disa mujë nuk e merë fare, disa mujë e merë gjysën pensioni. Që një në ashkurt, mas e të nejën po pes me shkru me tempin e por, a njerin që dhe me shkru, dhe të shkrujnë tempin e por. Qartë, e kuptova. Oke, atër unë ju pres të asjaroni dhe të ne e thoni edhe rethi nëse është mundur, që nëse në këtë mënyrë mund të ndjekim problemi. Absolutisht, kjo është absurditet i madh. Për që ka punu 27 vjet. Lutem. Edhe është në këtë gjendje, unë nuk e di se ç'kërkojnë prej këtij njeriu. Dakor. Jo, unë kam dyshimin, unë falenderoj shumë që e bëhet publik dhe e ngritet problemin, por unë kam një apel, nuk e di se në çfarë rrethi është, po besoj se nëse zonja më vonë kur të jetë e garantuar për ta thënë dhe e sigurt për ta thënë rrethin, unë kam një dyshim thjesht fare në këtë rast, nëse ai është i miratuar, është invalid i grupit të parë, pra me invaliditet i plot, dhe ka marrë në një muaj e merr, pra invaliditetin do thotë se dikush ose ja merr, ja mban invaliditetin në mënyrë arbitrare, pra kanë menduar se është njeri pa njeri, se ndodhin edhe këto fenomene, është njeri në gjendje të vështirë të jetë, pa njeri, pa përkraje të jetë, dhe mund ta mbajë dikush, edhe t'ia në thonjë za t'ia vjedhin. Por edhe t'ja mbajnë gjysmën e pensionit. Më duken disa gjëra që nuk shkojnë në këtë rast, që ftoj zonjën nëse dëshiron në ditën e vijim ta bëj transparent publik rastin dhe sigurisht personat që kanë abuzuar të marrin përgjegjësi. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje zonjë. Do isha të flas në lidhje me një problem që shqetëson, bëhet fjalë për në qytetin e Durrësit dhe në ndërmarrjen e ushqyes kanalizimeve. Po. Është një shoqëri aksionere, SHA, si thonë ato, por në varësi të bashkisë. Çdo ditë flitet në përgazeta, u rriten pagat, rritet pagat, ministri Ahmeta doli në televizion, para tre muajsh që demonstroi me të madhe rritjen e pagave, po? Dhe normalisht nuk është rritur absolutisht. Punojësit janë me rroga qesharake, rroga që varion 9-200 mijë lekë të vjetra, po? Dhe më saktë elektropompistët që mbulojnë. Pra janë të ushqyesit, po punojnësit e ushqyesit po flasin. Punojnësit e ushqyesit, po? Kanë rroga qesharake dhe nuk kanë përfituar absolutisht nga rritja e rrogave. Po pse ç'i duhet t'i arrisin rrogat punojnësit e ushqyesit, t'i arrisin kryetarët bashkisë, kanë bërë 1 milion 750 mijë lekë.
Ai mirë kryetari bashkisë, po dhe vetë drejtuesit. Kanë rroga jashtëzakonisht e larta, ndërsa gjithë administrata dhe punonjësit vetë duke ardhur shkallë-shkallë, kur po them elektropompistët marrin 220 mijë lekë rrog. Qartë. Rrog jashtë masë e ulët. Absolutisht. Rroga më e ulët pra, paktën në hierarkinë e pagave, si konsiderohet që rroga më e ulët, pavarësisht se ka edhe më poshtë se 220-ta normalisht, po ka akoma në të ndërmarrje që janë dhe më poshtë, por ministri tha nuk do të ketë më rroga, ka ulta do të bëjmë dhe presion te privatët. Qartë. Jo, pa, dhe, kur, ne po flasim për privatin, ndërkohë që është rritur. Dhe punonjësit e kanalizimeve kanë akoma më dhe më tulët se 220-ta. Kto janë rrogat më diskriminuese në sistemin e pagave. Dhe pse nuk ngrehen? Pse premtojmë? Pse edhe bashkia thotë do ngrejë prap rrogat që mirë, bashkia po mendon të trinte. Pse nuk ministri? Atëherë, ky është një apel shumë i rëndësishëm në fakt, sepse unë të falenderoj shumë zonjën dhe absolutisht se vazhdojnë të rriten rrogat dhe themi që po rriten rrogat për administratën, po punonjësit, njerëzit që janë më thënë një investigim shumë të thjeshtë, po do ta merrni vesh të dakord. Të falenderoj shumë për sinjalizimin, sigurisht ky është një problem vërtet shumë i rëndësishëm, sepse në fund fundit kur shohim ato titujt e mdhënë për gazeta apo deklaratat e ministrave janë të gjitha gënjeshtra, mos të themi që nuk janë rritur fare dhe pensionet që janë rritur nga 4-5 mijë lekë të vjetra dhe trumbetohet me përqindje shumë të larta dhe shumë unë çuditem si vërtet politik çdo ditë, po njerëzit janë Pa, po se prandaj bëhet politik për të harruar këto rroga 200 mijë lekësh të punonjësve të ujësjellësit. Falenderoj shumë zonjë, faleminderit. Atëherë edhe një herë. Rriten rrogat, po me sa duket po rriten vetëm për administratën. Administratorët që s'bëjnë as i punë, po marrin rroga, ndërkohë që ai punonjësi që siguron atë elektropompën edhe në orën 2 të natës kur prishet sistemi furnizimit me ujë, vazhdon të paguhet me njëjtën rrogë, ndoshta që ndonjë të njëshin me atë rrogë, vazhdojnë të punojnë njerëzit në disa institucione. Flasim për ujësjellësin e Durrësit, ë? Do të shohim sigurisht edhe nëse efekti i rritjeve të pagave që kaloi edhe në mbledhjen e Këshillit Bashkiak të Tiranës e shtrin efektin edhe tek punonjësit apo vetëm tek karriget. Pas pak do të kthehemi sërish, qëndrojmë përsëri edhe për rreth 10 minuta së bashku, telefononi, qëndroni me ne, është ora juaj. Së bashku miq, edhe për pak minuta do të kemi mundësinë të presim me dy telefonatat e fundit që besoj se do të jenë të mirë kuptuar telefonuesit për të rënë pak shkurt sepse nuk kemi se kemi shumë kohë në dispozicion. Pa u mbukur presim telefonatën e radhës. Salam, mëngjes. Mëngjes. Mirëseardhët, përshëndetje. Përshëndetje zoti Patrik. Faleminderit. Ju uroj për emisionin juve dhe stafin tuaj. Faleminderit. Jas. Nga Kuksi? Po. Nga fshati Cernalevi rreth Shishtavet. Kjo është komuna Shishtavet, ish komuna Shishtavet. Po. Ne këtu në vitet 90 kemi pasur ndarjen e pranave sipas 7500 njëshit. Po. Po pastaj secili kaluam pranat tona. Po. Pa, nuk është zbatuar ligji 7501, po me mirë kuptim është bërë ndarja sipas kufive të vjetra që besoj se keni pasur çfarë. Të vjetra që kanë ekzistuar. Po, çfarë? Kjo zonë nuk e di sa jeni ndjeni. Po. Quhet si zonë e mbrojtur për shkak turizmit. Park natyror, quhet park natyror. Park natyror. Mirë, po këtu tashti nuk e kuptem nëse jemi në kapitalizëm apo akoma kur pronat i administron të cilës i mbas interesit tyre. Po, dhe konkretisht, çfarë ka ndodhur? Konkretisht, në qëmë se quhet park kombëtar, në nënkupto se duhet të ketë pyjet e mbrojtura. Zonë mbrojtur, më saktë, se mos ta thojmë se nështa jot nuk e ka statusin e parkut kombëtar, po zonë mbrojtur, sepse është kjo institucioni tashmë është nërtuar nga qeveria për të mbrojtur pikisht të zona. Po. Po, zonë mbrojtur. Po. Dhe që farë ndodhë? Shfrytëzohet, keq shfrytëzohet, jo, mama? Jo, shfrytëzohet është të gjitha ujrat e kësaj zone, janë marrë dhe janë futër në perturbacione për hece. Për hece, pra? Po. To. Pyjet katrohen si mbas interesit tyre. Dhe të është i prora ne nuk në njithet. Ne, pa mësysh se pse të gjithë e dinë edhe vjetrit edhe kriplaku i fshatit dhe gjithë që prona është e filanit ose e filan tisi si që kemi këtej ne nga veriu. Ose në kudo është Shqipëri, nuk është vetëm në veri. Okej, okay, shumë e drejt. E kuptova shumë drejt problemin, pra,
të përcaktohet mirë se çfarë si do të veprohet me këto prona, të cilat ju janë pra një pjesë të madhe të veriut vendit, në fakt për të mos krijuar konflikte janë ndarë sipas kufive të vjetë dhe secili e ka edhe malin, edhe tokën, edhe fushën, gjithaj ka tashmë të ndara sipas gatërive. Por ka një problem madh në këtë rast sepse pyjet zonat pra jo tokat punuara, pra pyjet janë tashmë pronë e shtetit, diku të komunave, pra ish komunave, tashmë të bashkive dhe diku janë të ndërmarrjes drejtorisë së pyjeve. Pra janë dy probleme. Në këtë rast është zonave të mbrojtura dhe ky është problemi. Çfarë do të bëhet me këtë rast? Është një pyetje e drejtë që ngreni ju dhe sigurisht në këtë rast duhet ndërhyj shteti ta zgjidhë këtë situatë. Të falenderoj shumë, falendit. Po. Edhe diçka desha. Po, vetëm pak shkurt lutem që t'ia lëmë mundsinë edhe 20 vjetë. Po, lën hapësira për vete, sepse në qëfë e zonë e mbrojtur, këto lën hapësira për vete, thonë 20% që i takon shtetit, 90% do t'i rikëset banorve. Oke, okay. Mirë, është për të... 90% që... e qartë, kuptova. Oke, okay. Të falenderoj, duhet t'a pysim, sikurisht institucionin për katës, pra ndërmarin për katës, për të kuptuar se çfarë ndodhë, se si administrohen, se në 10 me 90, sikurisht është ky raporti që tashme do të përdoren pyjet për këthim pronash. Presim telefonatën e fundit, shumë shkurt, dhe i lutem se jeni në limite. Alo, mëngjes. Mirë mjesi. Alo. Do përpiqem ta them shkurt me gjithë të problem njështë i gjatë. Të lutëm. Ulja pak zërin televizorit se nuk të dëgjoj mirë. Të lutëm. Po, po, keni të drejt. Po. Atere, një pronë të cilës ne i ka dha plani 179. Po. E kishim nërtu me të mëshoj që me balj me të një vegjen e tjera. Një bazën e një, sepse ishte amortizume komplet e vjetra. Po. Dhe a kjo u ndërtu palat, sepse shpëtim një njëra e deshat dhe në, është mund kjendër Tiranës se rruga e ishtë prim ministrit, Mustafa Matohidi, po. Altoktont e vetëm në të largje, po. Dhe të fërëndohë, tani, është ndërtuar palat, fërëndohë. Ka shi, palat i u ndërtu me vones, morëm një dyro ma i guzhin, me gjithë se kishim presi, sepse ishin fuqishëm. Shpëtim një njëra kishtë në shtetje dhe Martin Cukallën, që ishte zëvënd minister në kohën e demonizmit dhe mori trej guzhin, e loj, unë aty për vetën time, natë mosh kam mësu se që janë zyra. Dhe historia vazhdoj, jetum 10 vjetë në dy Roma i guzhin, shpia numër 4, se ishin dy shpia me një kulm të vjerës e të funatit po? E të pas, vazhdoj të egzistonte. Me gjithë se palati u kutë me një sipërfaqe shumë të vogël, kjo sipërfaqe mori nga pjesa jonë e shpis, që ishte gjithë se 125 meter, vetëm 30 meter. Kjesa i takon, bile i bëjthirje një përçari të Thomas Sherko, që shpërgjun, palati shpërgjoj gjithë si përfaqen okay. E pjesën tjetër. E kuptova zojnë, por më vjen kesh, të lutëm. Të lutëm. 94 e më shoqë aplikoj për kësim dhe kompetit. Të lutëm, avni komunikoni me zonjën që ta taserojmë se më duhet ta mbyllë për efekt kohë, dhe sigurisht për shkak të një problemi me zhurmën që ka telefoni i zonjës, por e kuptova, pra ka një problem me ndërtimin që është bërë në pronën e saj dhe sigurisht unë e ftoj të marr nesër apo kur të mundet ta kap linjën që ta sjellojmë me detaje, megjithatë po mundohemi sigurisht të përmbyllim se jemi në limitet kohës. Faleminderit shumë që na telefonuat, faleminderit shumë që adresuat problematikat tuaja, takohemi nesër. Mirupafshim, ditë sa më pak probleme e pak kokçarje. Dialog, pse jo?